Ditari në orës 13, ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Ambasadori Gjerman në Tiranë deklaroi se zgjidhja e konflikteve politike vjen nga brenda dhe nga institucionet. Zingraf pohoi se një ekspert gjerman ka dhënë asistencë teknike për një draft të reformës zgjedhore mbi të cilin palët duhet të punojnë. Kryedemokrati Basha u është drejtuar me një letër bankave të nivelit të 2 dhe guvernatorit të Bankës së Shqipërisë ku kërkon mos financimin e projekteve partneritet publik-privat si rrezik për vendin. Ekonomia po ecën me ritme të ngadalta duke e bërë thuajse të pamundur arritjen e objektivit të qeverisë për rritje ekonomike e 4% këtë vit. Sipas Instat, rritja në 3 mujorin e dytë ishte 2.3%. Shikues të nderuar, i përshëndes, ritakohemi sërish bashkë në Ditari në orës 13 këtu në A2 CNN ku mes të tjera zhvillimeve të rëndësishme të ditës ju ftoj të ndiqni. Demokratët i kërkuan avokatit personal të Donald Trump të dorëzojë dokumentat që kanë lidhje me telefonatën kontroverse të presidentit me liderin Ukrainas. Ndërkaq del në dritë një tjetër bisedë komprometuese mes Trump dhe kryeministrit australian. Mund të konsumoni mish të kuq, por pa abuzuar në sasi. Pas analizave mbi 54.000 konsumatorë, studiuesit zbuluan se nuk ka asnjë lidhje mes mishit të kuq dhe sëmundjeve të zemrës, kancerit apo diabetit. Champions League rikthehet në mbrëmje, spikat sfida mes Bayern dhe Tottenham. Juventus pret në shtëpi Leverkusen, ndërsa Real Madrid kërkon fitoren e parë. Nisim më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës. Ambasadori Gjerman në Tiranë deklaroi se zgjidhja e konflikteve politike vjen nga brenda dhe nga institucionet. Zingraf pohoi se një ekspert gjerman ka dhënë asistencën teknike për një draft të reformës zgjedhore mbi të cilin palët duhet të punojnë. Ambasada gjermane është një ndër financuesit e kësaj reforme. Gjermanëve u pëlqen të rrëzojnë mure, mendoni se do të negocioni për të rrëzuar murin midis partive politike shqiptare që të fillojnë punën për këtë reformë dhe si e shihni propozimin e Partisë Demokratike që të jenë ndërkombëtarët ata që të kenë ndikim tek hartimi i reformës elektorale? Ich bin tief davon überzeugt, dass jam i bindur plotësisht për këtë që zgjidhja për këto konflikte politike duhet vi vetë nga këto parti politike dhe nga institucionet shqiptare. Unë nuk e shikoj Gjermanin këtu në rolin e një negociatori ose ndërmjetësi, po themi, neve kemi folur sigurisht me parti politike më përfaqësues dhe kemi dhënë edhe mbështetjen tonë teknike, pra kemi ofruar dhe mbështetjen tonë teknike edhe në kuadër të kësaj të komisionit për reformën zgjedhore deri në fund të vitit që shkoi, ka bashkëpunuar edhe një ekspert gjerman i cili ka vendosur në tavolinë edhe një draft, pra në cilin mund të vazhdojnë të punohet, por dua të them dhe diçka tjetër që kjo pjesëmarrja pra në tryezën e mbi reformën zgjedhore, pjesëmarrja edhe shumë partive ishte edhe një sinjal pozitiv që mund të vazhdohet në procesin e diskutimit dhe debatit gjithë përfshirës partijak në lidhje me reformën zgjedhore. Schrieb ein albanischer Journalist, die Debatte und ihre Ernsthaftigkeit waren ein Beweis dafür, dass Albanien als Mitglied der Familie ernst genommen wird. Komisioni i Integrimit po kalon një rezolut pak ditë përpara se Këshilli Evropian të vendosë për hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, që prej ditës së djeshme ju kemi njohur me përmbajtjen e kësaj rezolute për të cilën ka një amendament i cili ka ardhur dhe nga ish ministri për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati. Klementina Cenkollari po ndjek punimet e komisionit. Sot e kam në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë. Klementina, cili ishte propozimi i zotit Bushati? Po
Po Denisa, në këtë moment që flasim, po diskutohet me dyer të mbyllura. Në fakt, lista e propozimeve amendamentet që ka depozituar ish ministri i Jashtëm Ditmir Bushati në këtë projekt rezolut që do t'i dërgohet vendeve të Bashkimit Evropian në funksion të mbështetjes për hapjen e negociatave për Shqipërinë, pra drejt antarësimit në Union, dhe zoti Ditmir Bushati i nis rishikimin e propozimit që nga titulli i saj, duke thënë se duhet vendosur se kërkohet mbështetje dhe jo me njëherë një projekt rezolut pra për çeljen e negociatave sikur se ka qenë propozimi fillestar. Po ashtu amendamentet e zotit Ditmir Bushati kërkojnë që t'i vënë afate konkrete qeverisë shqiptare për përmbushjen e detyrimeve në kuadër të hapjes së negociatave, ku kërkohet pra që të ketë më shumë rol Kuvendi i Shqipërisë. Citoj, zoti Bushati kërkon që Kuvendi i Republikës të Shqipërisë të angazhohet në përfundimin e reformës zgjedhore brenda vitit 2019 në përmbushje të rekomandimeve të OSBE-ODIR. Po ashtu, Kuvendi i kërkon Këshillit të Ministrave të konsolidojë ritmin e reformave, veçanërisht në forcimin e shtetit ligjor, dhe po ashtu Kuvendi i bën thirrje vendeve anëtare që në përputhje me rekomandimet e Komisionit Evropian dhe konkluzionet e Këshillit të Bashkimit Evropian të mbështetur nga Këshilli në qershor të 2018 të zyrtarizojë hapjen e bisedimeve për antarësim në Republikën e Shqipërisë. Janë ndryshime në 3 pika, në pikën 5 dhe 9 projekt rezolutës së bërë publike një ditë më parë që zoti Bushati pra kërkon që të bëhen ndryshime, kjo referuar vendosjes së afateve konkrete për realizimin qoftë të reformës zgjedhore brenda vitit 2019, po ashtu edhe ngritjen së institucioneve të reja të drejtësisë, byros kombëtare të hetimit, po ashtu edhe planit konkret të punës që duhet ketë qeveria shqiptare në kuadër pra të procesit të hapjes së negociatave. Por diskutimet për këtë amendament të zotit Bushati, i cili vetë nuk ishte prezent në mbledhjen e Komisionit të Integrimit, po bëhen në këtë momente pra me dyer të mbyllura pa praninë e medias. Ndërkohë, Klementina Tauland-Balla, kreu i deputetëve socialistë, si e vlerëson situatën pas vendimit të Bundestagut për një po me kushte për Shqipërinë? Po, zoti Balla gjeti rastin për t'ju rikthyer falënderimit për Bundestagun, për partitë të cilat mbështetën hapjen e negociatave për Shqipërinë, por nga ana tjetër thatë se të kushtet e vendosura për vendin tonë janë detyra shtëpie të cilat Shqipëria është angazhuar t'i plotësojë, duke u ndalur veçanërisht tek çështja e reformës së zgjedhore dhe ngritja e institucioneve të reja të drejtësisë, veçanërisht byros kombëtare të hetimit. Zoti Balla tha se qeveria po punon për realizimin e këtyre kushteve dhe se ato duhet jenë prioritet i ekzekutivit shqiptar. Por jo vetëm, tha zoti Balla, dhe në këtë pikë ftoi të gjitha partitë politike të bëhen bashkë për procesin integrues dhe në këtë mënyrë shpotiti opozitën jashtë kuvendit kur tha se përpjekjet e partive për të bllokuar reformën në drejtësi apo reformën zgjedhore tashmë e kanë marrë përgjigjen. Në të njëjtën linjë duhet thënë për çështjen e reformës zgjedhore dhe për ngritjen e institucioneve të reja të drejtësisë ishin edhe opozitarët në Komisionin e Integrimit, fillimisht zoti Ralbi Gjoni nga grupi i të pavarurve, i cili dhe ai tha se duhet përshpejtuar ritmi për realizimin e kushteve të vendosura nga Gjermania, por foli veçanërisht për çështjen e reformës zgjedhore, ku ju rikthye edhe një herë atij qëndrimi që po mbahet kohët e fundit, në fakt qoftë nga grupi i pavarur, qoftë dhe nga ai demokrat, se nuk do të ketë një reformë zgjedhore e cila do të realizohet jashtë komisionit të posaçëm parlamentar. Nuk do të lejojmë asnjë parti politike brenda apo jashtë kuvendit që të bllokojë reformën zgjedhore e cila do të kalojë vetëm në komisionin e posaçëm, tha zoti Ralbi Gjoni, dhe në të njëjtën linjë pothuajse me të njëjtat terma u shpreh edhe zonja Rudina Hajdari, kryetare e grupit parlamentar demokrat, njëherë kryetare e Komisionit të Integrimit, e cila tha se do të vijohet puna me një agjendë konkrete në Komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore, aty ku sipas saj gjithashtu do të finalizohet reforma, edhe pse ajo tha se duhet bëhet në mënyrë transparente dhe të jetë një proces gjithëpërfshirës gjithashtu. Pas këtyre diskutimeve është miratuar pra projekt, janë miratuar 2 marrëveshje, të cilat kanë në thelb procesin teknik që duhet të ndjekë Shqipëria në rrugtimin e saj integrues dhe veçanërisht mbështetjen teknike që do t'japë në fushën e financave shteti gjerman, nga ku në fakt edhe nisën diskutimet për mbështetjen që ka dhënë Gjermania, por dhe kushtet e vendosura nga Bundestagu për hapjen e negociatave. Faleminderit për këtë raportim, ishte kolegja Klementina Cenkollari nga kryesia e Kuvendit.
Përplasja politike mes mazhorancës dhe presidentit Meta pritet që të transferohet përpara Komisionit Venecias në seancën plenare të 11 tetorit, ku parashikohet të miratohet raporti ekspertëve që e gjeti presidenti në tejkalim të kompetencave kushtetuese për anullimin e 30 qershorit. Më 11-12 tetor në Venecia, më shumë se sa një përballje juridike, pritet të ketë një përballje politike. Partia Socialiste duket se ka zgjedhur një figurë me profil jo juridik, Taulan Ballën, që do të bëjë mbrojtjen politike të kërkesës për shkarkimin e Ilir Metës. Burimet nga PS i thanë dy CNN se në emër të kuvendit si palë kërkuese, Ruçi ka kërkuar Ballës që të jetë ai në tryezën e Venecias, po të njëjtat burime pohojnë se socialistët nuk do të bëjnë parashtrime mbi dhe pas raportit të ndërmjetëm të Komisionit të Venecias. Nuk pritet të ndodhe njëjta gjë në kampin tjetër. Presidenti i Republikës pritet të bëjë një mbrojtje të fortë të çdo akti që kreu mbi 30 qershorin. Një gjë të tillë e la të kuptojë dhe zëdhënësit e Blushi përmes një postimi në Facebook. Brenda javës, institucioni i presidentit të Republikës do të bëjë publik për opinionin vendas dhe ndërkombëtar raportin e tij për draftin e opinionit të Komisionit të Venecias. 0 shkelje të kushtetutës. Mbrojtje e shkëlqyer e kushtetutës. Të premte në zyrën e Metës kanë bërritur ftesa për të qenë i pranishëm në seancën plenare të Komisionit të Venecias. Konfirmimi për të shkuar ose jo ende nuk është bërë zyrtarisht, por më herët vetë Meta kishte pohuar. Sepse presidenti 11 tetor është i gatshëm të shkojë në Komision të Venecias. Jehona për draft raportin e Komisionit të Venecias ju bashkua Jehonës si pasojë vendimin e Gjermanisë pro hapjes së negociatave të antarësimit të Shqipërisë me Bashkimin Evropian me 9 kushte. Përtej kampeve politike ju sjellim në vëmendje vlerësimin e ish ambasadorëve Arben Çeku, Bashkim Zeneli dhe Fatos Tarifa në A2 CNN. Në mënyrë të përmbledhur, mendoj se është një po për Shqipërinë dhe një jo për qeverinë, sepse vendosja e shumë kushteve të tilla, të cilat duhet i plotësojë kjo mazhorancë, tregon që ka një skepticizëm të madh dhe janë bërë hapa mbrapa në vend që të bëshin hapa përpara. Megjithatë, është një lajm çlirues edhe për mazhorancën. Ka një vlerësim për përpjekjet që janë bërë deri më tani, por detyrat që janë përpara janë shumë të vështira për të plotësuar. Është ironike që Shqipëria pas çdo viti merr 1 ose 2 kushte shtesë. Shqipëria ka bërë hapa mbrapa shumë nëse e krahasojmë me pozicionin që ajo ka patur se paku 10-15 vite më përpara kur ishte krah për krah me Kroacinë dhe vendet e tjera të rajonit. Vendimi duhet lexuar si nuk po them një fitore e madhe, se kemi pritur kaq vite, sidomos 3-4 vitet e fundit, sidomos vitin e kaluar që e pritëm që qershori i këtij viti do të ishte thjesht një formalitet, nuk ndodhi ashtu, madje u shtuan edhe 2-3 detyra plus. Megjithatë duhet ta presim si lajm të mirë, edhe qeverisja, edhe opozita, një lajm i mirë për Shqipërinë. Një lajm që duhet të na vejë më shumë në binar për të plotësuar detyrat dhe në radhë parë qeverisjen, që ka përgjegjësinë për qeverisë vendin për votat që ka marrë, po dhe opozitën për të nxitur këtë proces. Shiko, është një moment që më duket edhe koha duke qenë e shkurtër në këtë periudhë për të na provuar, më duket se duhet vërtet një pakt kombëtar, një gujit kombëtare e qeverisjes me opozitën. Gjermania ka mbështetur vazhdimisht Shqipërinë, nuk po e mbështet vetëm sot, por Gjermania nuk na ka llastuar asnjëherë. Shpresat tona se në tetor do të çelet vërtet drejta e shite për nis negociatat për antarësimin ton me të drejtat plota, më vonë be, më duken të pajustifikuara. Në kuptimin që nga qershori deri tani nuk ka ndryshuar asgjë. Jam thoni ju çfarë ka ndryshuar në këto 4 muaj të verës në Shqipëri, çfarë ka ndodhur për mirë. Cilat nga ato kushte që na vën dhe që nuk janë kushte të reja, janë plotësuar, ose të paktën shohin vullnetin e mirë politik për të ndryshuar për mirë Maqedonia për shkak të meritave saj, e duhet themi ka më shumë merita politika maqedonase se sa jona, mund të hapet vërtet drejta e shile ne të ngelemi në pritje. Kjo është çfarë unë parashikoj realisht. Dëgjoj lart e poshtë, media jon sidomos, thuhet se edhe Franca po ndjek shembull e Gjermanisë do të hap negociatat por me kushte, sa kohë janë kushte nuk ka hapje. Ajo është thjesht një stimul i ri për të punuar më mirë së brendshmi, për të plotësuar ato kushte që janë kushtet janë të vështira. Në fakt përmbledhen 2 gjëra, reformë zgjedhore dhe reforma në drejtësi.
Çështjen e negociatave për vendosmërinë e maxhorancës për të shkarkuar presidentin e Republikës tashmë që e lexon në ndihmë të saj dhe draft opinionin e Komisionit Venecias, do ta diskutojmë në studio me zotin Adnor Shameti, antar i Komisionit Ligjeve, deputet i Partisë Socialiste. Mirë se erdhët, zot Shameti. E nisim e njerë me temën më të diskutueshme për gjatë këtyre ditëve, draft raporti Komisionit Venecias, si maxhorancë në shfaqur shumë optimist për faktin se në draft raport theksoi fakti se presidenti ka tejkaluar kompetencat e tij me dekretimin e 30 qershorit, por përpos kësaj shfaqen i optimist edhe kur Venecia thotë që presidenti nuk ka kryer shkelje aq të rënda sa për të vijuar në rrugën për shkarkimin e tij. Unë dua të sqaroj për opinionin publik që qoftë si deputeti i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, si një nga firmëtarët e nisjes së procedimit ndaj presidentit të Republikës, ashtu dhe si antari i Komisionit Hetimor për hetimin e veprimtarisë presidentit të Republikës gjatë anulimit të zgjedhjeve 30 qershorit e mbas saktimit të një date të re, në krye dhe në drejtim të punës tonë ka qenë transparenca absolute në raport me këtë veprimtari të presidentit të Republikës, me shkeljet e kryera nga ana e tij, si dhe transparenca ndaj gjithë opinionit publik mbi gjithë procedimin dhe procesin që ne kemi ndjekur në vijim. Në këto kushte ka qenë kjo arsyeja kryesore që i jemi drejtuar ne kryesisht si komision hetimor Komisionit të Venecias për të pasur një opinion i cili është opinion teknik shkencor, pasi sikurse gjithkush duhet ta di, Komisioni i Venecias është një komision këshillimor, pra një trup këshillimor e Këshillit të Evropës, e përbërë nga specialist konstitucionalist që ndihmojnë vendet e Evropës qendrore dhe lindore në draftimin e legjislacionit kushtetues më të mirë të kohës nga një anë dhe në interpretimin e dispozitave ekzistuese kushtetuese nga ana tjetër. Në këtë kuptim e kemi mirëpritur atë projekt raport të ardhur në adresën tonë mbas shtrimit të pyetjeve kryesore që kemi shtruar. Ajo që është më e rëndësishme është pyetja nëse ka pasur apo nuk ka pasur shkelje kushtetuese dhe projekt raporti i Komisionit të Venecias nuk lë asnjë dyshim në lidhje me këtë shkelje. Është e qartë, e shprehur në disa paragraf të projekt raportit që presidenti i Republikës ka shkelur kushtetutën. Ka tejkaluar kompetencat, por jo me shkelje të rëndë aq sa për të vijuar shkarkimin. Ta përfundoj. Pra, ajo që dele qartë nga projekt raporti i Komisionit Venecias është që e nxjerr pa asnjë dyshim që ka shkelur kushtetutën presidenti i Republikës kur ka anuluar datën e zgjedhjeve, ka shkelur kushtetutën kur ka caktuar një datë të re zgjedhjesh, ka shkelur kushtetutën kur ju ka mohuar shtetasve të drejtën për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Pasi kjo e fundit është e drejtë themelore e njeriut dhe me aktet negative të anulimit apo caktimit të një date tjetër, kurse nuk mund të disponohet për të drejta kushtetuese, për të drejta themelore të njeriut. Ky është thelbi i opinionit Komisionit Venecias. Nga ana tjetër, opinioni i Komisionit Venecia shprehet se i takon Komisionit Hetimor seancës plenare nga njëra anë që të çmoj rëndësinë e faktit dhe në kontekst me gjitha provat e tjera dhe me shtratin kushtetues dhe ligjor, të çmojnë nëse kemi të bëjmë me një shkelje të rënda apo jo, dhe më pas si shkallë e fundit është gjykata kushtetuese ajo që do t'i vërë kapak dhe do të ndaj përfundimisht nëse kemi të bëjmë me shkelje të rënda apo jo. Megjithatë, zoti Shameti, syt tashmë janë tek 11 tetori, përse maxhoranca ka vendosur të përfaqësohet në nivel politik në këtë seancë me zotin Balla, për më tepër që zoti Balla në profesion nuk është as jurist. Atëherë, të sqaroj dhe procedurën. Është një procedurë rutinë, kërkuesi është Kuvendi i Republikës së Shqipërisë dhe kërkesa formalisht është drejtuar Komisionit Venecias nga kryetari i Kuvendit zoti Ruçi. Dhe zoti Ruçi mund të caktonte cilin do prej deputetëve nismëtar që të bënte mbrojtjen para Komisionit Venecias. Në këtë rast është zgjedhur zoti Balla, pasi nuk ka rëndësi formimi juridik apo jo në paraqitjen e materialit. Ai komisioni faktmbledhës që u nis dhe u dërgua në Shqipëri para disa javësh për të mbledhur gjithë elementët faktik apo ligjor dhe që bëri hetimin e plot në vend të shkeljeve të pretenduara,
e ka përgatitur raportin dhe nga ana tjetër ja u ka shpërndar dhe ka një okej edhe të gjithë antarëve të tjerë që do të përbëjnë seancën plenare të datës 11 tetor. Kështu që në bindjen time profesionale dhe juridike nuk pres asnjë surprizë, por pres konfirmimin e gjithë atij versioni paraprak të paraqitur përpara nesh. Dhe presidenca zoti Shameti ka bërë të ditur se po përgatit një dosje, të paktën pritet të publikohet edhe gjatë kësaj jave që më gjas do të vihet në dispozicion edhe ekspertëve të Venecias. Sa mendoni se ka gjasa që ekspertët pas kësaj dosje të rishikojnë mendimin e tyre? Ja u thash dhe pak më parë që pres shumë pak surpriza dhe nuk pres ndryshim të thelbit të opinionit paraprak të ardhur nga Komisioni i Venecias, pasi ato ishin pyetje dhe nuk ka asnjë dyshim, asnjë ambiguitet në qëndrimin që ka Komisioni i Venecias për t'ju përgjigjur asaj pyetje kryesore nëse kemi shkelje të kushtetutës apo jo. Kështu që nuk pres asnjë surprizë, pres vetëm konfirmimin në seancë plenare të atij qëndrimi dhe të atij opinioni që ka të bëjë me verifikimin e plotë të shkeljeve kushtetuese të presidentit Republikës. Në draft raport, Venecia fton që të bëhet kujdes me balancën e pushteteve dhe në këtë kontekst, a do ta marrë parasysh majoranca për të shkuar deri në fund shkarkimit të presidentit, bashkitë të gjitha vendit, pushtetin ekzekutiv, në këtë rast edhe duke kërkuar karrigen e presidentit? Atëherë, që t'i qëndrojmë tamam atyre që ngrihen dhe që shprehen në projekt raportin e Komisionit të Venecias. Aty ku bëhet fjalë për konstatimin e shkeljeve kushtetuese nga ana e presidentit Republikës dhe ku thuhet që i takon Komisionit e timor nga një ranë dhe seancës plenare nga ana tjetër, që të bëjë të mundur respektimin e parimit të check and balances, duke verifikuar në tërësi shkeljet e presidentit Republikës dhe shkeljet e rënda dhe të disponoj në lidhje me shkarkimin e tij apo jo. Dhe sa i takon këtyre elementeve të tjerë, është e rëndësishme të theksojmë që në raport me zgjedhjet e 30 qershorit, ato thonë që anulimi i zgjedhjeve të 30 qershorit ka qenë në kundërshtim me Kushtetutën, pasi i referojnë dhe praktikave të mira dhe legjislacionit ad hoc që duhet të ekzistonte në rastet e ndryshimit të datës së zgjedhjeve nga një ranë, por kursesi duke të kaluar afatet kushtetuese që janë të përcaktuar. Pasi të kalimi afateve kushtetuese mohonte në thelb parimin e proporcionalitetit dhe të drejtën kushtetuese të njerëzve për të votuar, për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Dhe në mes të gjithë kësaj, të gjitha këtyre zhvillimeve nga politika e brendshme, kemi një tjetër zhvillim në më pak se 3 javë, 17 dhe 18 tetori, negociatat, ato çka pritet të vendosë Bashkimi Evropian, edhe nëse marrim një pong nga Këshilli sërish pa plotësuar kushtet, Shqipëria nuk ulet dot në konferencën e parë me Brukselin. Sa mendoni se do të zgjas kjo? Pra, sa kohë do duhet deri në hapjen reale të negociatave? Lajmi i mirë është që Gjermania dha okejin për çeljen e negociatave, në dijenin time edhe qeveria franceze e ka dhënë okejin dhe ka qenë në të njëjtën linjë me qeverinë dhe me Bundestagun gjerman. Sa i takon çeljes negociatave, presim vetëm vendimin përfundimtar të Hollandës, që me sa di unë është e fundit, sepse Franca e ka përmes qeverisë vendimin, ndërsa Hollanda e ka me votim në parlament, ashtu si Bundestagu. Po që jam shumë optimist që edhe Hollanda do të mbajë të njëjtin qëndrim. Kemi të bëjmë me 2 kushte, sikurse jeni në dieni dhe sikurse edhe vetë ambasadori i BE-s i ka bërë të qarta për gjithë opinionin publik. Nga njëra anë është bërja efektive me organik e gjykatës kushtetuese dhe asaj të lartë, dhe nga ana tjetër kushti i dytë ka të bëjë me kompletimin e reformës zgjedhore. Dhe kur flasim për kompletimin e reformës zgjedhore, kam parasysh të gjitha realizimin e gjetjeve dhe sugjerimeve nga raportet periodike të OSBE-Odirit. Të dyja këto kushte unë i shikoj më se të realizueshme, nuk kanë të bëjnë asnjë rast tjetra me vendimarrje individuale të Partisë Socialiste, të qeverisë apo të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, pasi sikurse jeni në dieni parlamenti, qeveria i ka bërë të gjitha detyrat që takojnë qoftë kompletimit të antarëve të gjykatës lartë apo kushtetuese nga një anë dhe për pjesën takuese në pjesëmarrje në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Deri diku nga fundi i shkurtit që është përpilimi i gjithë raportit, jam shumë optimist që do të jenë të plotësuara të dyja këto kushte. Megjithatë folë zoti Shameti për Francën, Holandën, edhe nga këto dy shtete njësoj si në rastin e Gjermanisë,
mund vendosen kushte, frenimi azil kërkues i fenomenit të azilantëve, një nga kushtet e Francës dhe më pas prioritare për Hollandën është lufta ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Nëse do të ketë kushte edhe nga këto dy shtete? Nuk shikoj asnjë gjë të jashtëzakonshme pasi edhe si antar i Komisionit Sigurisë, edhe besoj jeni ndjeni edhe për instalimin e Frontexit në Shqipëri, qeveria shqiptare, Ministria e Brendshme po bën ç'është e mundur që të jetë në uniformitet të plot me gjitha kriteret e standardet e Schengenit për mbarvajtjen e kufive në Republikën e Shqipërisë dhe jemi të hapur dhe të gatshëm që të realizojmë gjitha ato detyrime apo detyra që vijnë nga çelja e kapitujve respektiv si pjesë e familjes europiane. Se detyrat për të bërë pjesë e familjes europiane nuk janë vetëm 2, 9 apo 19, janë një sër kapitujsh që kanë të pasyruar në detaje të gjithë elementet që i takon qoftë për afrimit të legjislacionit apo edhe praktikave të mira në realizimin dhe mbarvajtjen e shtetit. Dhe meqense jemi tek negociata dhe kushtet e reformës zgjedhore, një kusht i përsëritur nga ndërkombëtarët, kemi parë ditët e fundit dhe një angazhim Partisë Demokratike. Sa e gatshme është majoranca të avancojë e vetme në këtë reformë me opozitën në parlament, ndërkohë që PD, LSI dhe aleatët e refuzojnë atë, si do t'ja dalë që ta miratojë e vetme këtë reformë, ndërkohë pak më herët nuk e di nëse e ndoqët ambasadorin gjerman, zotin Zingref sot, që tha se zgjidhja duhet vi nga brenda dhe jo nga ndërkombëtarët. Absolutisht që po, i kemi qëndruar dhe i qëndrojmë asaj që ndryshimi, bërja një ligji, bërja një reforme zgjedhore apo një reform tjetër, bëhet nga pjesëmarrësit në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Në këtë rast do të thosha që ndryshe nga herët e tjera që tango kërcehet dyshe, me zhvillimet dhe me daljen e opozitës jashtë parlamentit e kemi treshe këtë radhë, domethënë, dhe kjo është interesantja, po jam shumë optimist që qoftë me opozitën parlamentare, qoftë me atë që është jashtë parlamentit për momentin, të gjejmë gjuhën e përbashkët për të mirën e Shqipërisë edhe të integrimit në Bashkimin Evropian, me qëllim që t'i implementojmë siç duhet gjitha gjetjet e OSBE-ODIR dhe ne jemi të hapur dhe kemi dorën e shtrirë ndaj qoftë opozitës parlamentare dhe asaj jo parlamentare për të realizuar me sukses këtë reformë. Zoti Shameti, faleminderit që ishit në Ditarin orës 13 në 2CNN. Sigurisht do të kemi mundësi të bëjmë një tjetër lexim për post 11 tetorit dhe 17 dhe 18 tetorit. Faleminderit juve. Besnik Muçi ishte sot në kolegjin e posaçëm të apelimit, shkalla e dytë e rivlerësimit kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Kam në këtë moment e live kolegun Armand Bajrami. Armand, çfarë na raporton nga kjo seancë vettingu? Kolegji i posaçëm i apelimit Denisa, institucioni i cili është shkalla e dytë e procesit vettingut, zhvilloi sot seancën e radhës për prokurorin e krimeve të rënda Besnik Muçi, që në nisje të seancës, Besnik Muçi në fakt është konfirmuar në shkallën e parë të vettingut, por ka qenë komisioneri publik, institucioni që përfaqëson interesin e publikut në procesin e vettingut, i cili ka kundërshtuar këtë vendim dhe e ka ankimuar këtu pranë kolegjit posaçëm të apelimit, ku i kërkon kolegjit të shkarkojë nga detyra prokurorin Besnik Muçi. Në seancën e sotme, kolegji relatoi parapalve se ka administruar si provë në fakt një informacion të përcjell nga ana e Drejtorisë për Sigurimin e Informacionit Klasifikuar, një informacion që daton në nëntor të vitit 2018 në lidhje me prokurorin Muçi. Ky informacion në fakt nuk u bë i ditur në seancë për shkak se ende gëzon karakterin sekret dhe madje kryesuesi i seancës i tha edhe vetë subjektet të rivlerësimit, prokurorit Muçi, që mbasi të mbarojnë procedurat e deklasifikimit, pra që ky informacion të mos konsiderohet më si një informacion sekret, atëherë do t'i bëhet me dije edhe vetë zotit Muçi se për çfarë informacioni bëhet fjalë. Ndërkohë që komisionerët publik sot në sallën e gjyqit këmbgulën në faktin se prokurori Muçi nuk justifikon në burimet ligjshme kursimet e tij të viteve 2005 dhe 2003, 2004 dhe 2005, dhe po ashtu, sipas komisionerit publik, prokurori Muçi nuk justifikon disa hua të marra prej tij nga familjarët tek babai, tek vëllai dhe tek vëllai i bashkëshortës së tij, tek unati, në shuma të ndryshme, sipas komisionerit publik.
Pra huadhënësit nuk kanë pasur bërimet mjaftueshme financiare për t'i dhënë këto shuma prokurorit. Nga ana tjetër, prokurori kundërshtoi me forcë duke pretenduar se ka paraqitur të gjithë dokumentacionin e nevojshëm, provues dhe justifikues që të gjitha familjarët e tij kanë pasur aftësi financiare për t'i dhënë këto hua. Mand, pse është i rëndësishëm në këtë moment emri i Besnik Muçit? Në fakt, emri i Besnik Muçit është një emër shumë i rëndësishëm i momentit për shkak se prokurori i krimeve të rënda është njëkohësisht kandidat për strukturën SPAK, prokurorinë e posaçme antikorrupsion që pritet hetoj zyrtarët e lartë të akuzuar për korrupsion apo për pjesëmarrje në krimin e organizuar, dhe njëkohësisht ai është edhe kandidat për gjykatën kushtetuese. Është kandidat për disa në fakt nga vakancat e gjykatës kushtetuese dhe në rast se do të kishim një vendim negativ nga shkalla e dytë e vettingut, pra nga kolegji i posaçëm i apelimit, do të krijohej një boshllok në emrat që janë pikëzuar tashmë dhe janë gati për t'u përcjell institucioneve presidencës edhe parlamentit për t'u emëruar. Pra do të reflektoj, nëse zoti Muçi do të shkarkojë në përfundim të këtij procesi këtu në kolegjin e posaçëm të apelimit, atëherë kjo do të reflektohej edhe me një boshllok tjetër të krijuar në vakancat në emrat që janë renditur tashmë për plotësimin e gjykatës kushtetuese, që do të reflektojë edhe me një vonesë disa mujore të tjetër shtesë në plotësimin e vendeve në kushtetuese. Faleminderit, ishte në këtë raportim kolegu Armand Bajrami. Kryedemokrati Basha u është drejtuar me një letër bankave të nivelit të dytë që operojnë në vend, si dhe guvernatorit të Bankës së Shqipërisë, ku kërkon mos financimin e projekteve të cilësuara prej tij si të rrezikshme. Në njoftimin e publikuar nga Partia Demokratike theksohet se bëhet fjalë për disa PPP që konsiderohen prej saj si simbolet korrupsionit dhe pastrimit të parave të drogës, për të cilat Celia Blu thotë se do të anulohen kur ajo të marrë pushtetin. Basha citon shprehimisht projektet rrugore e Milot Ballrend Orikum Dukat. Kompanitë përkatëse nuk do të kenë mundësi të kthejnë kredit bankave, paralajmëron Basha në letrën e tij. Për këtë arsye, ai kërkon që sistemi bankar të mos financojë këto projekte me qëllim garantimin e stabilitetit financiar të vendit. Air Albania do të prek për herë të parë destinacionet europiane. Ditën e hënë është prezantuar në aeroportin Nën Tereza Migjeni, avioni i dytë i flotës që do të fluturojë çdo ditë drejt Romës, Milanos dhe Bolonjës. Brenda vitit do të jetë gati edhe avioni i tretë i pagzuar Naimi, por në një vit kompania low cost ka arritur të mbajë pak nga premtimet e bëra. U pagzua në këtë mënyrë avioni i dytë që mbart flamurin e Shqipërisë në qiejt ndërkombëtar. Migjeni ka arritur në tokën shqiptare. Është një avion me ngjyra kuqezi që i bashkangjitet flotës së Air Albania. Ai premton çmime të favorshme dhe kushte optimale për gjithë udhëtarët shqiptar. Ai do të udhtojë drejt Romës, Bolonjës dhe Milanos. Edhe pse vetëm në ditën e tij të parë në ngjyrat kuqezi, Migjeni nisi me një herë me 3 fluturime drejt Italisë, një itinerar që do të ndjek çdo ditë. Migjeni ka nisur fluturimet me Romën, Milanon dhe Bolonjën. Është sfiduese, por edhe shumë me fat që t'i nisim këto destinacione në një ditë. Kjo është një mundësi e mirë për të gjithë shqiptarët, pasi i përmbush të gjitha kriteret dhe ne ofrojmë bagazhet falas. Me 69 euro në Romë dhe Milano dhe 59 euro në Bolonjë, do t'i lejojë të gjithë në vend të fluturojnë me cilësi, standarde të larta dhe çmime konkurruese. Besojmë se ky është avantazhi dhe kontributi i Air Albania në treg. Iliriana Idrizaj është një nga stewardesat e Air Albania që do t'i zërë vendin kolegeve turke në bordin e Migjenit. Ajo tregon se si ndihesh të jesh pjesë e një linje ajrore shqiptare. Fryma si një gjë e re, si një gjë emocionuese. Shohim fytyra shumë qeshuna, fytyra që mezi presin të shërbejmë, ka bashkëpunim edhe është një njësi shumë e mirë, jo vetëm për ne si staf, po edhe kur shohim feedback nga njerëz, është lajmi mirë për Shqipërinë. Këtu në brendësitë të Migjenit gjithçka ndihet e re dhe moderne. Është një avion i vitit 2016 dhe premton të ofrojë 3 klase cilësie. Brenda këtij viti i flotës pritet të bashkohet edhe Naimi me fluturime të tjera në kryeqytetet e Europës. Jo më vonë se 10 orë në Tiranë do të ulet Naimi
avioni i tretë i flotës Air Albania, i cili do të aksesojë kryeqytetet më të rëndësishme dhe ato që kanë më kërkesë në tregun shqiptar, siç është Brukseli, Athina, Londra, padyshim, edhe ndonjë kryeqytet tjetër të cilin po mundohemi që të identifikojmë për të qenë sa më pranë kërkesave të tregut. Tashmë mbi një vit nga krijimi i Air Albania, kompania kushtetit shqiptar ka 10% të aksioneve, ka arritur të realizoj pak nga premtimet e shumta të bëra, teksa është e debatueshme nëse 69 euro për një bilet vetëm vajtje mund të quhet low cost. Mbajtësi flamuri duhet të bëjë shumë më tepër për të sjellë çmime të përballueshme për udhëtarët shqiptar, për të shtuar destinacione të reja për fshirë Shtetet e Bashkuara dhe mbi të gjitha për të evituar një shuarje pa zë. Ishte seanca e parë parlamentare dedikuar shqetësimeve të qytetarëve, por deputetët u fokusuan vetëm tek agjenda politike. E papritur për majorancën ishte dhe propozimi i opozitës parlamentare për përfshirjen e 21 janarit të Kongresit të Lushnjës në vitin 1920 si festë kombëtare. Një propozim ky i bërë më herët në kohën e qeverisjes Berisha. E thyen që në seancën e parë zotimin se një herë në muaj nuk do të diskutonin për veten, por vetëm për shqetësimet e elektoratit. Ligjvënësit ju kthyen agjendës politike. Majoranca mbrojti reagimin e autoriteteve ndaj tërmetit që tronditi vendin. Rrallë herë, i gjithë shteti ka qenë në këmbë, që në çastet e para pas tërmetit për të përballuar atë ngjarje të rëndë. Nga dhënat që disponojmë deri tani, janë disa qindra banesa të cilat kanë pësuar dëmtime që i bëjnë të pabanueshme, por nuk munguan as kritikat. E vlerësoj të domosdoshme një transparencë shumë të mirë dhe më serioze, lidhur me pasojat reale të tërmetit në shkallë vendi, si një përgjegjësi ndaj qytetarëve, por dhe si një pasqyrë serioze përballë inflacionit të fjalës online, por dhe mundësisë së abuzimit. Opozita parlamentare i druhet një tjetër tërmeti, ati të një marrëveshje mes të mëdhenjve për reformën zgjedhore. Mendoj se ky është momenti më i duhur që ne mund t'i arrijmë për të ndryshuar sistemin. Këtu i thras në vëmendje edhe deputetët socialistë që duan t'i bashkohen kësaj iniciative për të ndryshuar sistemin i cili sot ka mbajtur politikën shqiptare peng. Çdo zgjidhje për sa i përket reformës zgjedhore do të kalojë nga Komisioni i Posaçëm parlamentar për reformën zgjedhore, do të kalojë nga ky parlament dhe do të kalojë me votat tona, ose nuk do të kalojë me votat tona. Çfarë në sy në seancë ishte dhe respektimi në limite i kohës për fjalimet e të gjithë deputetëve. Krye parlamentari Gramos Ruçi, mes të tjerëve, i ndërpreu fjalën edhe deputetit të përjashtuar nga LSI, Lefter Koka, i cili kritikoi opozitën jashtë kuvendit. Kam parë përgjatë gjithë kohëve të fundit tema të ndryshme që kanë marrë një kohë jo të vogël televizive, siç kanë qenë ato përgjimet e zgjedhjeve të 2017-s. Unë jam i sigurt se sjellja politike e liderave të Partisë Demokratike në qershor të vitit 2017 përcolli një perceptim tek elektorati i djathtë. Mund ta mbylli zoti Koka se mbaroi kohë. Teksa vëmendja është fokusuar tek debati në seancë plenare, është bërë publike një iniciativë 24 deputetëve të opozitës parlamentare, të cilët kërkojnë të shpallet festë kombëtare data 21 janar. Propozimi i deputetëve të opozitës i referohet çeljes së punimeve të Kongresit të Lushnjës në vitin 1920, por në memorien e afërt kolektive, 21 janari përkujton 4 viktimat e vrarë gjatë protestës së opozitës në vitin 2011. Mbetet për të parë se si do të jetë qëndrimi i majorancës në kuvend ndaj këtij propozimi. Në radhim, banorët kanë vijuar edhe ditën e sotme për plasjet me policinë dhe inspektorët e Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit, të cilët kanë nisur prej ditësh një aksion për prishjen e ndërtimeve në breg të detit nga zona e tunelit në Vlorë në drejtim të Rikumit. Banorët kundërshtojnë prishjet e objekteve që kanë ndërtuar pasi pretendojnë se kanë zhvilluar aktivitetin konform rregullave dhe kanë paguar taksat. Ata kanë akuzuar inspektorin përgjegjës të IKMT-s, Fatmir Metën, se ka marrë para dhe tani po u prish investimet e tyre. Të ndjekim pa koment çaste nga përplasjet e banorëve me policinë dhe inspektorët e IKMT-s.
Po qa vjen këtu? Qa vjen se na bë si bandit televizor na e bër? Vetëm ty shikon, njeri më i ke qardu për neve. Ti që ke marrë lek deri dje. E more vesh. Qa shikon? Qa shikoni fort? I lera, i pagofshi që fëmi tua, i pagofshi inshallah. Po shiko fare ashtu zotri, mo shiko ashtu se elin drejtë ton ti. Mo shiko se po e vjen rujtë të zjadin. Mirë, nuk lejco betoni kë, mo na shiko hajde prizë, na vri, qa na bësh më. Qa do na bësh më? Se s'ta ka mbet më që për na bërë, ana një na fuzi për na vrisit. Po më shiko me i natë, kemi në drejtë të tonë, kemi ku në shkime ta. Po hajtë i lartë për gjeka kërte, rriqe uniformë, hajtë dali ku. Hajtë, bandit, hajtë. Jemi me tonë, jam me tonë. Tregtarët dhe fermerët e Belqit prej vitesh vuajnë mungesën e një tregu fruta perimesh dhe bulmeti. Në të tilla kushte të detyrojnë të tregtojnë produktet e tyre në rrugë. Bashkia e Belqit e pranon problematikën dhe premton zgjidhje të shpejtë. Belqi turistik dhe me një infrastrukturë të përmirësuar kohët e fundit e prish imazhin e tij me tregtarët buz trotuaresh dhe në rrugë, që shesin produktet e tyre bujqësore dhe blegtorale. Kjo situatë vjen pasi qyteti i Belqit prej vitesh nuk ka një treg të fruta perimeve dhe të bulmetit, siç e ka çdo bashki në vend. Tregtarët e pranojnë vetë që situata nuk është as pak normale, si për nga pamja, ashtu dhe nga siguria ushqimore. Kryesisht jo normale në qoftë shpejt. Diçka i kontrasti jo i pëlqyer shumë. Ashtu është. Po këto duhet qeveria duhet të stabilizojë ligjet, veprojnë. S'ka, nuk ka treg. Normale është ajo, ja, ftohtin, shit, turrin. S'është normale, po s'ka. Ndërkohë nga Bashkia e Belqit pranohet problematika dhe shprehen se së shpejti brenda këtij viti do të mundsojnë ringritjen e tregut të këtij qyteti në të njëjtin vend ku ka qenë më parë. Konstatimi juaj është i vërtetë. Siç e shikoni dhe në pamjen këtu, ky është tregu i fruta perimeve që është ndërtuar vite më parë, por për fatkeqësisht tash është jashtë funksionit. Bashkia ka projektet e saj, domethënë që shumë shpejt do ndërtoj tregun e ri dhe duke përshtatur me standardet kohore dhe shumë shpejt fruta perime dhe bylmetrat do shiten këtu. E deri në ringritjen e tregut, tregtarët do të vazhdojnë të shesin në trotuare dhe qytetarët do t'i blejnë produktet në rrugë. Vazhdon të jetë tensionuar situata në kampin e Morias në Lesbos, ku të dielën humbën jetën 2 emigrantë dhe u plagosën 17 të tjerë. Mbi 200 vet u transferuan në kontinent të hënë, ndërsa UNHCR paralajmëron se situata po del jashtë kontrollit. Mbi 200 emigrantë dhe refugjatë u zhvendosën të hënën nga ishulli grek i Lesbosit drejt kontinentit, në përpjekjen për të lehtësuar situatën në kampin e të mbushur të Morias. Një zjarr që shpërtheu gjatë përleshjeve të azil kërkuesve me policin ditën e diel, i mori jetën 2 personave dhe plagosi 17 të tjerë. Emigrantët u transferuan me tragedë dhe u vendosën në kampe apo akomodime të tjera në Atik dhe Peloponez. Vendi po përballet me një fluks të riardhjesh nga Turqia. Zëdhënësja UNHCR-s në Lesbos Astrid Kastelen paralajmëroi se situata po del jashtë kontrollit dhe jeta e emigrantëve është në rrezik. Transferimi i refugjatëve është i mirëpritur pasi situata po del jashtë kontrollit. Në një kamp me kapacitet prej 2300 personash, po qëndrojnë aktualisht 12200 të tillë. Kjo po reflektohet në siguri dhe po rrezikon azilkërkuesit që gjenden atje. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis zhvilloi një mbledhje kabinetit të hënën ku diskutuan masa të tilla si intensifikimi i transferimeve drejt kontinentit, forcimi i patrullimeve kufitare në det, kthimi i azilantëve të cilëve u është refuzuar kërkesa dhe një sistem më efikas azili. Një projekt ligji propozuar nga ministri për mbrojtjen civile parashikon rregulla më strikte dhe detyron aplikuesit të bashkëpunojnë me autoritetet kombëtare. Ndërsa demokratët kanë nisur procedurat për shkarkimin e presidentit amerikan, një tjetër telefonat komprometuese del në dritë. Donald Trump i kërkoi ndihmë kryeministrit australian për hetimet lidhur me çështjen e Rusisë. Ndjekim materialin e CNN. E gjitha kjo është e turpshme. 3 komisionet të dhomës së përfaqësuesve kërkojnë që avokati personal i presidentit amerikan, Rudy Giuliani, të dorëzojë dokumentat që kanë lidhje me telefonatën kontroverse të Trump me Ukrainën. Një burim thot tani se sekretari i shtetit Mike Pompeo ishte pjesë e bisedës. Po përpiqemi të zbulojmë më shumë mbi informatorin. Ne kemi një spion që raporton gjëra të pasakta. Presidenti Trump kërkon që të zbulojë identitetin e informatorit, siguria e të cilit është tashmë në rrezik sipas avokatëve të tij.
Çdo njeri i arsyeshëm do të ishte i shqetësuar për sigurinë e informatorit pas komenteve të presidentit. Dhe në një telefonat të kohëve të fundit, Trumpi kërkoi kryeministrit australian Scott Morrison të zbuloj prova për diskreditimin e raportit të Robert Mueller mbi lidhjet e presidentit me Rusin. Departamenti i Drejtësisë e cilësoi kërkesën si të përshtatshme. Më vonë erdhi edhe konfirmimi i Australisë, e cila tha se ishte gjithnjë e gatshme të bashkëpunonte për të hedhur dritë në çështje që janë në hetim. Kina feston 70 vjetorin e themelimit të Republikës Popullore me një paradë madhështore ushtarake. Askush nuk mund të na ndalë, tha presidenti kinez në sheshin Tiananmen, ku prezantuan raketat e reja ndërkontinentale. Asnjë forcë nuk mund ta ndalë Kinën. Ishte ky mesazhi që përcolli presidenti Xi Jinping në fjalimin e mbajtur në sheshin Tiananmen, para se të inspektonte trupat që morën pjesë në paradën ushtarake për 70 vjetorin e Republikës Popullore. Asnjë forcë nuk mund ta lëkundë shtetin ton, apo të ndalë popullin kinez të bëjë përpara. Në paradën ushtarake me rastin e 70 vjetorit të themelimit të Republikës u prezantuan për herë të parë raketat ndërkontinentale DF-41 me karburant të ngurtë, të cilat janë në gjendje të arrijnë në territorin amerikan brenda një ore. Pjesë e paradës madhështore ishin edhe portretet e udhëheqësve dhe ish-liderëve të Republikës Popullore, duke filluar nga Mao Zedong, Deng Xiaoping, Hu Jintao dhe për ta mbyllur me liderin aktual Xi Jinping, i konsideruar si promovuesi i epokës së re. Në fjalimin e tij, Jinping premtoi prosperitet dhe qëndrueshmëri për Hong Kongun dhe Makaon, rajonet gjysma autonome që bazohen në parimin një vend dy sisteme. Ai siguroi se përpjekjet për bashkimin e plot do të vazhdojnë. Ne duhet të ruajmë të palëkundura parimet e një bashkimi paqësor dhe ato të një vendi me dy sisteme, duke garantuar stabilitet afatgjatë në Hong Kong dhe Macao. Parada ushtarake zgjati 3 orë dhe në të morën pjesë rreth 15.000 trupa dhe 100.000 civil. Aktiviteti u eklipsua disi nga smoku, që pavarësisht mbylljes së fabrikave ndotëse gjatë javës nuk u zhduk. E nëse në Pekin dita kombëtare u festua me parada e fjalime patriotike, rrugët e Hong Kongut u mbushën me protestues. Pavarësisht pranisë së shtuar policore miravet me çadra dhe shkopi në duar dolën në shesh duke sfiduar urdhrin ndalues të qeverisë. Në kohën kur një grup funksionarësh merrnin pjesë në një ceremoni përkujtimore me dyert të mbyllura, policia hidhte gaz lotësiellës dhe ndalonte protestuesit në rrugë, mjetet të transportit publik. Gjithsesi aksionin nuk i ndali protestuesit, të cilët u kundërpërgjigjen me bomba molotov, gur e çadra. Prej 4 muajsh ish kolonia britanike është përfshirë nga protestat e trazirat, duke u kthyer në sfidën më të fortë për presidentin kinez Jinping, që prej ardhjes në pushtet. Sipas studimeve më të fundit të realizuara në Kanada dhe disa vende të Europës, mund të konsumojnë pa frikë mishin e kuq, përkundër deklaratave të bëra nga agjencitë ndërkombëtare të ushqimit. Pas analizave të kryera në 54.000 persona, kërkuesit dolën në përfundimin se nuk ka një lidhje logjike dhe as shkencore mes konsumimit të mishit të kuq dhe sëmundjes së kancerit, diabetit apo sëmundjeve të zemrës. Konsumoni mish pa frikë. Mishi i kuq, sipas studimeve më të fundit, mund të sjellë edhe përfitime për shëndetin. Një kontradikt kjo me këshillat dietike të disa agjencive ndërkombëtare të ushqimit. Njerëzit në mbar botën mund të vazhdojnë të konsumojnë pa frikë mish të kuq, njësoj siç bëjnë 3 apo 4 herë në javë pjesa më e madhe e qytetarëve në Amerikën e Veriut dhe në Europë. Bradley Johnson, profesor i asociuar në Universitetin Dalhousie në Kanada, ka drejtuar kërkimet më të fundit në këtë fushë. Bazuar në kërkimet tona, nuk mund të themi me siguri në qoftë se konsumi mishit të kuq mund të shkaktojë kancer, diabet apo sëmundje të zemrës. Kërkues nga Kanadaja, Spanja dhe Polonia realizuan studime dhe analiza mbi 54.000 persona, konsumues të rregullt të mishit të kuq, dhe nuk zbuluan asnjë lidhje mes konsumimit të këtij mishi dhe impaktit në sëmundje të veçanta. Në 54.000 persona nuk gjetëm statistika të rëndësishme që lidhin mishin e kuq me sëmundjen e kancerit apo diabetit dhe nuk mund të flasim as për ulje të rrezikut mes atyre që kanë konsumuar më pak mish të kuq në një javë. Sipas këtij studimi, ne mund të vazhdojmë të konsumojmë mish pa frikë, së paku 2 herë në javë, pa abuzuar me sasinë. Në Ditari në orës 13, ndër të tjera ju ftoj të ndiqni.
Ambasadori Gjerman në Tiranë deklaroi se zgjidhja e konflikteve politike vjen nga brenda dhe nga institucionet. Zingraf pohoi se një ekspert gjerman ka dhënë asistencë teknike për një draft të reformës zgjedhore mbi të cilin palët duhet të punojnë. Kryedemokrati Basha u është drejtuar me një letër bankave të nivelit të 2 dhe guvernatorit të Bankës së Shqipërisë ku kërkon mos financimin e projekteve partneritet publik-privat si rrezik për vendin. Ekonomia po ecën me ritme të ngadalta duke e bërë thuajse të pamundur arritjen e objektivit të qeverisë për rritje ekonomike e 4% këtë vit. Sipas Instat, rritja në 3 mujorin e dytë ishte 2.3%. Shikues të nderuar, i përshëndes, ritakohemi sërish bashkë në Ditari në orës 13 këtu në A2 CNN ku mes të tjera zhvillimeve të rëndësishme të ditës ju ftoj të ndiqni. Demokratët i kërkuan avokatit personal të Donald Trump të dorëzojë dokumentat që kanë lidhje me telefonatën kontroverse të presidentit me liderin e Ukrainës. Ndërkaq del në dritë një tjetër bisedë komprometuese mes Trump dhe kryeministrit australian. Mund të konsumoni mish të kuq, por pa abuzuar në sasi. Pas analizave mbi 54.000 konsumatorë, studiuesit zbuluan se nuk ka asnjë lidhje mes mishit të kuq dhe sëmundjeve të zemrës, kancerit apo diabetit. Champions League rikthehet në mbrëmje, spikat sfida mes Bayern dhe Tottenham. Juventus pret në shtëpi Leverkusen ndërsa Real Madrid kërkon fitoren e parë. Nisëm gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës, ambasadori Gjerman në Tiranë deklaroi se zgjidhja e konflikteve politike vjen nga brenda dhe nga institucionet. Zingraf pohoi se një ekspert gjerman ka dhënë asistencën teknike për një draft të reformës zgjedhore mbi të cilin palët duhet të punojnë. Ambasada gjermane është një ndër financuesit e kësaj reforme. Gjermanëve u pëlqen të rrëzojnë mure, mendoni se do të negocioni për të rrëzuar murin midis partive politike shqiptare që të fillojnë punën për këtë reformë dhe si e shihni propozimin e Partisë Demokratike që të jenë ndërkombëtarët ata që të kenë ndikim tek hartimi i reformës elektorale? Ich bin tief davon überzeugt, dass jam i bindur plotësisht për këtë që zgjidhja për këto konflikte politike duhet vi vetë nga këto parti politike dhe nga institucionet shqiptare. Unë nuk e shikoj Gjermanin këtu në rolin e një negociatori ose ndërmjetësi, po themi, neve kemi folur sigurisht me parti politike më përfaqësues dhe kemi dhënë edhe mbështetjen tonë teknike, pra kemi ofruar dhe mbështetjen tonë teknike edhe në kuadër të kësaj të Komisionit për Reformën Zgjedhore deri në fund të vitit që shkoi, ka bashkëpunuar edhe një ekspert gjerman i cili ka vendosur në tavolinë edhe një draft, pra në cilin mund të vazhdojnë të punohet, por dua të them dhe diçka tjetër që kjo pjesëmarrja pra në tryezën e mbi reformën zgjedhore, pjesëmarrja edhe shumë partive ishte edhe një sinjal pozitiv që mund të vazhdohet në procesin e diskutimit dhe debatit gjithë përfshirës partijak në lidhje me reformën zgjedhore. Schrieb ein albanischer Journalist, die Debatte und ihre Ernsthaftigkeit waren ein Beweis dafür, dass Albanien als Mitglied der Familie ernst genommen wird. Komisioni i Integrimit po kalon një rezolut pak ditë përpara se Këshilli Evropian të vendosë për hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, që prej ditës së djeshme ju kemi njohur me përmbajtjen e kësaj rezolute për të cilën ka një amendament i cili ka ardhur dhe nga ish ministri për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati. Klementina Cenkollari po ndjek punimet e komisionit. Sot e kam në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë. Klementina, cili ishte propozimi i zotit Bushati?
Po Denisa, në këtë moment që flasim, po diskutohet me dyert të mbyllura. Në fakt, lista e propozimeve amendamentet që ka depozituar ish ministri i Jashtëm Ditmir Bushati në këtë projekt rezolut që do t'i dërgohet vendeve të Bashkimit Evropian në funksion të mbështetjes për hapjen e negociatave për Shqipërinë, pra drejt antarësimit në Union, dhe zoti Ditmir Bushati i nis rishikimin e propozimit që nga titulli i saj, duke thënë se duhet vendosur se kërkohet mbështetje dhe jo me njëherë një projekt rezolut pra për çeljen e negociatave sikur se ka qenë propozimi fillestar. Po ashtu amendamentet e zotit Ditmir Bushati kërkojnë që t'i vënë afate konkrete qeverisë shqiptare për përmbushjen e detyrimeve në kuadër të hapjes së negociatave, ku kërkohet pra që të ketë më shumë rol Kuvendi i Shqipërisë. Citoj, zoti Bushati kërkon që Kuvendi i Republikës të Shqipërisë të angazhohet në përfundimin e reformës zgjedhore brenda vitit 2019 në përmbushje të rekomandimeve të OSBE-ODIR. Po ashtu, Kuvendi i kërkon Këshillit të Ministrave të konsolidojë ritmin e reformave, veçanërisht në forcimin e shtetit ligjor, dhe po ashtu Kuvendi i bën thirrje vendeve anëtare që në përputhje me rekomandimet e Komisionit Evropian dhe konkluzionet e Këshillit të Bashkimit Evropian të mbështetur nga Këshilli në qershor të 2018 të zyrtarizojë hapjen e bisedimeve për antarësim në Republikën e Shqipërisë. Janë ndryshime në 3 pika, në pikën 5 dhe 9 projekt rezolutës së bërë publike një ditë më parë që zoti Bushati pra kërkon që të bëhen ndryshime, kjo referuar vendosjes së afateve konkrete për realizimin qoftë reformës zgjedhore brenda vitit 2019, po ashtu edhe ngritjen së institucioneve të reja të drejtësisë, Byros Kombëtare të Hetimit, po ashtu edhe planit konkret të punës që duhet ketë qeveria shqiptare në kuadër pra të procesit të hapjes së negociatave. Por diskutimet për këtë amendament të zotit Bushati, i cili vetë nuk ishte prezent në mbledhjen e Komisionit të Integrimit, po bëhen në këtë momente pra me dyert të mbyllura pa praninë e medias. Ndërkohë, Klementina Taulandballa, kreu i deputetëve socialistë, si e vlerëson situatën pas vendimit të Bundestagut për një po me kushte për Shqipërinë? Po, zoti Balla gjeti rastin për t'ju rikthyer falënderimit për Bundestagun, për partitë të cilat mbështetën hapjen e negociatave për Shqipërinë, por nga ana tjetër thatë se të kushtet e vendosura për vendin ton janë detyra shtëpie të cilat Shqipëria është angazhuar t'i plotësoj, duke u ndalur veçanërisht tek çështja e reformës zgjedhore dhe ngritja e institucioneve të reja të drejtësisë, veçanërisht Byros Kombëtare të Hetimit. Zoti Balla tha se qeveria po punon për realizimin e këtyre kushteve dhe se ato duhet jenë prioritet i ekzekutivit shqiptar. Por jo vetëm, tha zoti Balla, dhe në këtë pikë ftoi të gjitha partitë politike të bëhen bashkë për procesin integrues dhe në këtë mënyrë shpotiti opozitën jashtë kuvendit kur tha se përpjekjet e partive për të bllokuar reformën në drejtësi apo reformën zgjedhore tashmë e kanë marrë përgjigjen. Në të njëjtën linjë duhet thënë për çështjen e reformës zgjedhore dhe për ngritjen e institucioneve të reja të drejtësisë ishin edhe opozitarët në Komisionin e Integrimit, fillimisht zoti Ralvi Gjoni nga grupi i të pavarurve, i cili dhe ai tha se duhet përshpejtuar ritmi për realizimin e kushteve të vendosura nga Gjermania, por foli veçanërisht për çështjen e reformës zgjedhore, ku ju rikthye edhe një herë atij qëndrimi që po mbahet kohët e fundit, në fakt qoftë nga grupi i pavarur, qoftë dhe nga ai demokrat, se nuk do të ketë një reformë zgjedhore e cila do të realizohet jashtë komisionit të posaçëm parlamentar. Nuk do të lejojmë asnjë parti politike brenda apo jashtë kuvendit që të bllokojë reformën zgjedhore e cila do të kalojë vetëm në komisionin e posaçëm, tha zoti Ralvi Gjoni, dhe në të njëjtën linjë pothuajse me të njëjtat terma u shpreh edhe zonja Rudina Hajdari, kryetare e grupit parlamentar demokrat, një herë kryetare e Komisionit të Integrimit, e cila tha se do të vijohet puna me një agjendë konkrete në Komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore, aty ku sipas saj gjithashtu do të finalizohet reforma, edhe pse ajo tha se duhet bëhet në mënyrë transparente dhe të jetë një proces gjithëpërfshirës gjithashtu. Pas këtyre diskutimeve është miratuar pra projekt, janë miratuar 2 marrëveshje, të cilat kanë në thelb procesin teknik që duhet të ndjekë Shqipëria në rrugtimin e saj integrues dhe veçanërisht mbështetjen teknike që do t'jap në fushën e financave shteti gjerman, nga ku në fakt edhe nisën diskutimet për mbështetjen që ka dhënë Gjermania, por dhe kushtet e vendosura nga Bundestagu për hapjen e negociatave. Faleminderit për këtë raportim, ishte kolegja Klementina Cenkollari nga kryesia e Kuvendit.
Përplasja politike mes majorancës dhe presidentit Meta pritet që të transferohet përpara Komisionit të Venecias në seancën plenare të 11 tetorit, ku parashikohet të miratohet raporti ekspertëve që e gjeti presidenti në tejkalim të kompetencave kushtetuese për anulimin e 30 qershorit. Më 11-12 tetor në Venecia, më shumë se sa një përballje juridike, pritet të ketë një përballje politike. Partia Socialiste duket se ka zgjedhur një figurë me profil jo juridik, Taulan Ballën, që do të bëjë mbrojtjen politike të kërkesës për shkarkimin e Ilir Metës. Burimet nga PS i thanë dy CNN se në emër të kuvendit si palë kërkuese, Ruçi ka kërkuar Ballës që të jetë ai në tryezën e Venecias, po të njëjtat burime pohojnë se socialistët nuk do të bëjnë parashtrime mbi dhe pas raportit të ndërmjetëm të Komisionit të Venecias. Nuk pritet të ndodhe njëjta gjë në kampin tjetër. Presidenti i Republikës pritet të bëjë një mbrojtje të fortë të çdo akti që kreu mbi 30 qershorin. Një gjë të tillë la të kuptojë dhe zëdhënësi Edi Blushi përmes një postimi në Facebook. Brenda javës, institucioni i presidentit të Republikës do të bëjë publik për opinionin vendas dhe ndërkombëtar raportin e tij për draftin e opinionit të Komisionit të Venecias. Zero shkelje të kushtetutës. Mbrojtje e shkëlqyer e kushtetutës. Të premte në zyrën e Metës kanë bërritur ftesa për të qenë i pranishëm në seancën plenare të Komisionit të Venecias. Konfirmimi për të shkuar ose jo ende nuk është bërë zyrtarisht, por më herët vetë Meta kishte pohuar. Sepse presidenti 11 tetor është i gatshëm të shkojë në Komision të Venecias. Jehona për draft raportin e Komisionit të Venecias ju bashkua Jehona si pasojë vendimin e Gjermanisë pro hapjes së negociatave të antarësimit të Shqipërisë me Bashkimin Evropian me 9 kushte. Përtej kampeve politike ju sjellim në vëmendje vlerësimin e ish ambasadorëve Arben Çeku, Bashkim Zeneli dhe Fatos Tarifa në A2 CNN. Në mënyrë të përmbledhur, mendoj se është një po për Shqipërinë dhe një jo për qeverinë, sepse vendosja e shumë kushteve të tilla, të cilat duhet i plotësojë kjo mazhorancë, tregon që ka një skepticizëm të madh dhe janë bërë hapa mbrapa në vend që të bëshin hapa përpara. Megjithatë, është një lajm çlirues edhe për mazhorancën. Ka një vlerësim për përpjekjet që janë bërë deri më tani, por detyrat që janë përpara janë shumë të vështira për të plotësuar. Është ironike që Shqipëria pas çdo viti merr 1 ose 2 kushte shtesë. Shqipëria ka bërë hapa mbrapa shumë nëse e krahasojmë me pozicionin që ajo ka patur se paku 10-15 vite më përpara kur ishte krah për krah me Kroacinë dhe vendet e tjera të rajonit. Vendimi duhet lezuar si një, nuk po them një fitore e madhe, se kemi pritur kaq vite, sidomos 3-4 vitet e fundit, sidomos vitin e kaluar që e pritëm që qershori i këtij viti do të ishte thjesht një formalitet, nuk ndodhi ashtu, madje u shtuan edhe 2-3 detyra plus. Megjithatë duhet ta presim si lajm të mirë, edhe qeverisja, edhe opozita, një lajm i mirë për Shqipërinë. Një lajm që duhet të na vej më shumë në binar për të plotësuar detyrat dhe në radhë parë qeverisjen, që ka përgjegjësinë për qeverisë vendin për votat që ka marrë, po dhe opozitën për të nxitur këtë proces. Shiko, është një moment që më duket edhe koha duke qenë e shkurtër në këtë periudhë për të na provuar, më duket se duhet vërtet një pakt kombëtar, një gujit kombëtare e qeverisjes me opozitën. Gjermania ka mbështetur vazhdimisht Shqipërinë, nuk po e mbështet vetëm sot, por Gjermania nuk na ka llastuar asnjëherë. Shpresat tona se në tetor do të çelet vërtet drejta e shite për nisë negociatat për antarësimin ton me të drejtat plota më vonë në BE, më duken të pajustifikuara. Në kuptimin që nga qershori deri tani nuk ka ndryshuar asgjë. Jam thoni ju çfarë ka ndryshuar në këto 4 muaj të verës në Shqipëri, çfarë ka ndodhur për mirë. Cilat nga ato kushte që na vën dhe që nuk janë kushte të reja, janë plotësuar, ose të paktën shohin vullnetin e mirë politik për të ndryshuar për mirë Maqedonia për shkak të meritave saj, e duhet themi ka më shumë merita politika maqedonase se sa jona, mund të hapet vërtet drejta e shile ne të ngelemi në pritje. Kjo është çfarë unë parashikoj realisht. Dëgjoj lart e poshtë, media jonë sidomos, thuhet se edhe Franca po ndjek shembull e Gjermanisë do të hap negociatat, por me kushte, sa kohë janë kushte nuk ka hapje. Ajo është thjesht një stimul i ri për të punuar më mirë së brendshmi, për të plotësuar ato kushte që janë kushtet janë të vështira. Në fakt përmbledhen dy gjëra, reformë zgjedhore dhe reforma në drejtësi. Çështjen e negociatave për edhe për vendosmërinë e majorancës për të shkarkuar presidentin e Republikës tashmë që e lexon në ndihmë të saj dhe draft opinionin e Komisionit Venecias, do ta diskutojmë në studio
me zotin Adnor Shameti, antar i Komisionit Ligjeve, deputet i Partisë Socialiste. Mirë se erdhët, zot Shameti. E nisim e njerë me temën më të diskutueshme për gjatë këtyre ditëve, draft raporti Komisionit Venecias, si majorancë në shfaqur shumë optimist për faktin se në draft raport e kësoj fakti se presidenti ka tejkaluar kompetencat e tij me dekretimin e 30 qershorit, por për pos kësaj shfaqen një optimist edhe kur Venecia thotë që presidenti nuk ka kryer shkelje aq të rënda sa për të vijuar në rrugën për shkarkimin e tij. Unë dua të sqaroj për opinionin publik që qoftë si deputeti i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, si një nga firmëtarët e nisjes së procedimit ndaj presidentit të Republikës, ashtu dhe si antari i Komisionit Hetimor për hetimin e veprimtarisë presidentit të Republikës gjatë anulimit të zgjedhjeve të 30 qershorit e mbas saktimit të një date të re, në krye dhe në drejtim të punës tonë ka qenë transparenca absolute në raport me këtë veprimtari të presidentit të Republikës, me shkeljet e kryera nga ana e tij, si dhe transparenca ndaj gjithë opinionit publik mbi gjithë procedimin dhe procesin që ne kemi ndjekur në vijim. Në këto kushte, ka qenë kjo arsyeja kryesore që i jemi drejtuar ne kryesisht si komision hetimor, Komisionit të Venecias, për të pasur një opinion i cili është opinion teknik shkencor, pasi sikurse gjithkush duhet ta di, Komisioni i Venecias është një komision këshillimor, pra një trup këshillimor e Këshillit të Evropës, e përbërë nga specialist konstitucionalist që ndihmojnë vendet e Evropës qendrore dhe lindore qoftë në draftimin e legjislacionit kushtetues më të mirë të kohës nga një anë dhe në interpretimin e dispozitave ekzistuese kushtetuese nga ana tjetër. Në këtë kuptim, e kemi mirë pritur atë projekt raport të ardhur në adresën tonë mbas shtrimit të pyetjeve kryesore që kemi shtruar. Ajo që është më e rëndësishme është pyetja nëse ka pasur apo nuk ka pasur shkelje kushtetuese dhe projekt raporti i Komisionit të Venecias nuk lë asnjë dyshim në lidhje me këtë shkelje. Është e qartë, e shprehur në disa paragraf të projekt raportit që presidenti i Republikës ka shkelur kushtetutën. Ka tejkaluar kompetencat, por jo me shkelje të rëndë aq sa për të vijuar shkarkimin. Ta përfundoj. Pra, ajo që dele qartë nga projekt raporti i Komisionit të Venecias është që e nxjerr pa asnjë dyshim që ka shkelur kushtetutën presidenti i Republikës kur ka anuluar datën e zgjedhjeve, ka shkelur kushtetutën kur ka caktuar një datë të re zgjedhjesh, ka shkelur kushtetutën kur ju ka mohuar shtetasve të drejtën për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Pasi kjo e fundit është e drejtë themelore e njeriut dhe me aktet negative të anulimit apo caktimit të një date tjetër, kurse nuk mund të disponohet për të drejta kushtetuese, për të drejta themelore të njeriut. Ky është thelbi i opinionit Komisionit Venecias. Nga ana tjetër, opinioni i Komisionit të Venecia shprehet se i takon Komisionit Hetimor seancës plenare nga njëra anë që të çmoj rëndësinë e faktit dhe në kontekst me gjitha provat e tjera dhe me shtratin kushtetues dhe ligjor, të çmojnë nëse kemi të bëjmë me një shkelje të rënda apo jo, dhe më pas si shkallë e fundit është gjykata kushtetuese ajo që do t'i vërë kapak dhe do të ndaj përfundimisht nëse kemi të bëjmë me shkelje të rënda apo jo. Megjithatë, zoti Shameti, syt tashmë janë tek 11 tetori, përse majoranca ka vendosur të përfaqësohet në nivel politik në këtë seancë me zotin Balla, për më tepër që zoti Balla në profesion nuk është as jurist. Atëherë, të sqaroj dhe procedurën. Është një procedurë rutinë, kërkuesi është Kuvendi i Republikës së Shqipërisë dhe kërkesa formalisht është drejtuar Komisionit Venecias nga kryetari i Kuvendit zoti Ruçi. Dhe zoti Ruçi mund të caktonte cilin do prej deputetëve nismëtar që të bënte mbrojtjen para Komisionit Venecias. Në këtë rast është zgjedhur zoti Balla, pasi nuk ka rëndësi formimi juridik apo jo në paraqitjen e materialit. Ai komisioni faktmbledhës që u nis dhe u dërgua në Shqipëri para disa javësh për të mbledhur gjithë elementët faktik apo ligjor dhe që bëri hetimin e plot në vend të shkeljeve të pretenduara, e ka përgatitur raportin dhe nga ana tjetër ja u ka shpërndar dhe ka një okej edhe të gjithë antarëve të tjerë që do të përbëjnë seancën plenare të datës 11 tetor. Kështu që në bindjen time profesionale dhe juridike nuk pres asnjë surprizë, por pres konfirmimin e gjithë atij versioni paraprak të paraqitur përpara nesh. Dhe presidenca zoti Shameti ka bërë të ditur se po përgatit një dosje, të paktën pritet të publikohet edhe gjatë kësaj jave që më gjatë do të vihet në dispozicion edhe ekspertëve të Venecias.
Sa mendoni se ka gjasa që ekspertët pas kësaj dosje të rishikojnë mendimin e tyre? Ja u thash dhe pak më parë që pres shumë pak surpriza dhe nuk pres ndryshim të thelbit të opinionit para prak të ardhur nga Komisioni i Venecias, pasi ato ishin pyetje dhe nuk ka asnjë dyshim, asnjë ambiguitet në qëndrimin që ka Komisioni i Venecias për t'ju përgjigjur asaj pyetje kryesore nëse kemi shkeljet kushtetutës apo jo. Kështu që nuk pres asnjë surprizë, pres vetëm konfirmimin në seancë plenare të ati qëndrimi dhe të ati opinioni që ka të bëjë me verifikimin e plot të shkeljeve kushtetuese të presidentit Republikës. Në draft raport, Venecia fton që të bëhet kujdes me balancën e pushteteve dhe në këtë kontekst, a do ta marrë parasysh majoranca për të shkuar deri në fund shkarkimit të presidentit, bashkitë të gjitha vendit, pushtetin ekzekutiv në këtë rast edhe duke kërkuar karrigen e presidentit? Atëherë, që t'i qëndrojmë tamam atyre që ngrihen dhe që shprehen në projekt raportin e Komisionit të Venecias. Aty ku bëhet fjalë për konstatimin e shkeljeve kushtetuese nga ana e presidentit Republikës dhe ku thuhet që i takon Komisionit e Timor nga një anë dhe seancës plenare nga ana tjetër, që të bëjë të mundur respektimin e parimit të check and balances, duke verifikuar në tërësi shkeljet e presidentit Republikës dhe shkeljet e rënda dhe të disponoj në lidhje me shkarkimin e tij apo jo. Dhe sa i takon këtyre elementeve të tjerë, është rëndësishme të theksojmë që në raport me zgjedhjet e 30 qershorit, ato thonë që anulimi i zgjedhjeve të 30 qershorit ka qenë në kundërshtim me kushtetutën, pasi i referojnë dhe praktikave të mira dhe legjislacionit ad hoc që duhet të ekzistonte në rastet e ndryshimit të datës së zgjedhjeve nga një anë, por kursesi duke të kaluar afatet kushtetuese që janë të përcaktuar. Pasi të kalimi afateve kushtetuese mohonte në thelb parimin e proporcionalitetit dhe të drejtën kushtetuese të njerëzve për të votuar, për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Dhe në mes të gjithë kësaj, të gjitha këtyre zhvillimeve nga politika e brendshme, kemi një tjetër zhvillim në më pak se 3 javë, 17 dhe 18 tetori, negociatat, atë çka pritet të vendosë Bashkimi Evropian, edhe nëse marrim një pong nga Këshilli sërish pa plotësuar kushtet, Shqipëria nuk ulet dot në konferencën e parë me Brukselin. Sa mendoni se do të zgjas kjo? Pra, sa kohë do duhet deri në hapjen reale të negociatave? Lajmi mirë është që Gjermania dha okejin për çeljen e negociatave, në dijenin time edhe qeveria franceze e ka dhënë okejin dhe ka qenë në të njëjtën linjë me qeverinë dhe me Bundestagun gjerman. Sa i takon çeljes negociatave, presim vetëm vendimin përfundimtar të Hollandës, që me sa di unë është e fundit, sepse Franca e ka përmes qeverisë vendimin, ndërsa Hollanda e ka me votim në parlament, ashtu si Bundestagu. Po që jam shumë optimist që edhe Hollanda do të mbajë të njëjtin qëndrim. Kemi të bëjmë me 2 kushte, sikurse jeni në dieni dhe sikurse edhe vetë ambasadori i BE-s i ka bërë të qarta për gjithë opinionin publik. Nga njëra anë është bërja efektive me organik e gjykatës kushtetuese dhe asaj të lartë, dhe nga ana tjetër, kushti i dytë ka të bëjë me kompletimin e reformës zgjedhore. Dhe kur flasim për kompletimin e reformës zgjedhore, kam parasysh të gjitha realizimin e gjetjeve dhe sugjerimeve nga raportet periodike të OSBE-ODIHR-it. Të dyja këto kushte unë i shikoj më se të realizueshme, nuk kanë të bëjnë asnjë rast tjetra me vendimarrje individuale të Partisë Socialiste, të qeverisë apo të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, pasi sikurse jeni në dieni parlamenti, qeveria i ka bërë të gjitha detyrat që takojnë qoftë kompletimit të antarëve të gjykatës lartë apo kushtetuese nga njëra anë dhe për pjesën takuese në pjesëmarrje në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Deri diku nga fundi i shkurtit që është përpilimi i gjithë raportit, jam shumë optimist që do të jenë të plotësuara të dyja këto kushte. Megjithatë folë zoti Shameti për Francën, Holandën, edhe nga këto dy shtete njësoj si në rastin e Gjermanisë mund vendosen kushte, frenimi azil kërkues i fenomenit të azilantëve, një nga kushtet e Francës dhe më pas prioritare për Holandën është lufta ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Nëse do të ketë kushte edhe nga këto dy shtete? Nuk shikoj asnjë gjë të jashtëzakonshme, pasi edhe si antar i Komisionit Sigurisë, edhe besoj jeni ndjeni edhe për instalimin e Frontexit në Shqipëri, qeveria shqiptare, Ministria e Brendshme po bën ç'është e mundur që të jetë në uniformitet të plot me të gjitha kriteret e standardet e Schengenit,
për mbarvajtjen e kufive në Republikën e Shqipërisë dhe jemi të hapur dhe të gatshëm që të realizojmë gjitha ato detyrime apo detyra që vijnë nga çelja e kapitujve respektiv si pjesë e familjes europiane. Se detyrat për të bërë pjesë e familjes europiane nuk janë vetëm 2, 9 apo 19, janë një sër kapitujsh që kanë të pasyruar në detaje të gjithë elementet që i takon qoftë për afrimin të legjislacionit apo edhe praktikave të mira në realizimin dhe mbarvajtjen e shtetit. Dhe meqense jemi tek negociata dhe kushtet e reformës zgjedhore, një kusht i përsëritur nga ndërkombëtarët, kemi parë ditët e fundit dhe një angazhim Partisë Demokratike. Sa e gatshme është majoranca të avancojë e vetme në këtë reformë me opozitën në parlament, ndërkohë që PD, LSI dhe aleatët e refuzojnë atë, si do t'ja dalë që ta miratojë e vetme këtë reformë, ndërkohë pak më herët, nuk e di nëse e ndoqët ambasadorin gjerman, zotin Zingref sot, që tha se zgjidhja duhet vi nga brenda dhe jo nga ndërkombëtarët. Absolutisht që po, i kemi qëndruar dhe i qëndrojmë asaj që ndryshimi, bërja një ligji, bërja një reforme zgjedhore apo një reform tjetër, bëhet nga pjesëmarrësit në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Në këtë rast do të thosha që ndryshe nga herët e tjera që tango kërcehet dyshe, me zhvillimet dhe me daljen e opozitës jashtë parlamentit e kemi treshe këtë radhë, domethënë, dhe kjo është interesantja, po jam shumë optimist që qoftë me opozitën parlamentare, qoftë me atë që është jashtë parlamentit për momentin, të gjejmë gjuhën e përbashkët për të mirën e Shqipërisë edhe të integrimit në Bashkimin Evropian, me qëllim që t'i implementojmë siç duhet gjitha gjetjet e OSBE e ODIR dhe ne jemi të hapur dhe kemi dorën e shtrirë ndaj qoftë opozitës parlamentare dhe asaj jo parlamentare për të realizuar me sukses këtë reformë. Zoti Shamiti, faleminderit që ishit në Ditarin orës 13 në 2 CNN. Sigurisht do të kemi mundësi të bëjmë një tjetër lexim për post 11 tetorit dhe 17 dhe 18 tetorit. Faleminderit juve. Besnik Muçi ishte sot në kolegjin e posaçëm të apelimit, shkalla e dytë e rivlerësimit kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Kam në këtë moment e live kolegun Armand Bajrami. Armand, çfarë na raporton nga kjo seancë vettingu? Kolegji i posaçëm i apelimit Denisa, institucioni i cili është shkalla e dytë e procesit vettingut, zhvilloi sot seancën e radhës për prokurorin e krimeve të rënda Besnik Muçi, që në nisje të seancës, Besnik Muçi në fakt është konfirmuar në shkallën e parë të vettingut, por ka qenë komisioneri publik, institucioni që përfaqëson interesin e publikut në procesin e vettingut, i cili ka kundërshtuar këtë vendim dhe e ka ankimuar këtu pranë kolegjit posaçëm të apelimit, ku i kërkon kolegjit të shkarkojë nga detyra prokurorin Besnik Muçi. Në seancën e sotme, kolegji relatoi parapalve se ka administruar si provë në fakt një informacion të përcjell nga ana e Drejtorisë për Sigurimin e Informacionit Klasifikuar, një informacion që daton në nëntor të vitit 2018 në lidhje me prokurorin Muçi. Ky informacion në fakt nuk u bë i ditur në seancë për shkak se ende gëzon karakterin sekret dhe madje kryesuesi i seancës i tha edhe vetë subjektet të rivlerësimit, prokurorit Muçi, që mbasi të mbarojnë procedurat e deklasifikimit, pra që ky informacion të mos konsiderohet më si një informacion sekret, atëherë do t'i bëhet me dije edhe vetë zotit Muçi se për çfarë informacioni bëhet fjalë. Ndërkohë që komisionerët publik sot në sallën e gjyqit këmbgulën në faktin se prokurori Muçi nuk justifikon në burimet ligjshme kursimet e tij të viteve 2005 dhe 2003, 2004 dhe 2005, dhe po ashtu, sipas komisionerit publik, prokurori Muçi nuk justifikon disa hua të marra prej tij nga familjarët tek babai, tek vëllai dhe tek vëllai i bashkëshortës së tij, tek Unati, në shuma të ndryshme, sipas komisionerit publik. Pra huadhënësit nuk kanë pasur bërimet mjaftueshme financiare për t'i dhënë këto shuma prokurorit. Nga ana tjetër, prokurori kundërshtoi me forcë duke pretenduar se ka paraqitur të gjithë dokumentacionin e nevojshëm, provues dhe justifikues që të gjitha familjarët e tij kanë pasur aftësi financiare për t'i dhënë këto hua. Mand, pse është i rëndësishëm në këtë moment emri i Besnik Muçit? Në fakt, emri i Besnik Muçit është një emër shumë i rëndësishëm i momentit për shkak se prokurori i krimeve të rënda është njëkohësisht kandidat për
strukturën SPAK, prokurorinë e posaçme antikorrupsion që pritet hetoj zyrtarët e lartë të akuzuar për korrupsion apo për pjesëmarrje në krimin e organizuar, dhe njëkohësisht ai është edhe kandidat për gjykatën kushtetuese. Është kandidat për disa në fakt nga vakancat e gjykatës kushtetuese dhe në rast se do të kishim një vendim negativ nga shkalla e dytë e vettingut, pra nga kolegji i posaçëm i apelimit, do të krijohej një boshllok në emrat që janë pikzuar tashmë dhe janë gati për t'ju përcjell institucioneve presidencës edhe parlamentit për t'u emëruar. Pra do të reflektoj, nëse zoti Muçi do të shkarkojë në përfundim të këtij procesi këtu në kolegjin e posaçëm të apelimit, atëherë kjo do të reflektohej edhe me një boshllok tjetër të krijuar në vakancat në emrat që janë renditur tashmë për plotësimin e gjykatës kushtetuese, që do të reflektojë edhe me një vonesë disa mujore të tjetër shtesë në plotësimin e vendeve në kushtetuese. Faleminderit, ishte në këtë raportim kolegu Armand Bajrami. Kryedemokrati Basha u është drejtuar me një letër bankave të nivelit të dytë që operojnë në vend, si dhe guvernatorit të Bankës së Shqipërisë, ku kërkon mos financimin e projekteve të cilësuara prej tij si të rrezikshme. Në njoftimin e publikuar nga Partia Demokratike theksohet se bëhet fjalë për disa PPP që konsiderohen prej saj si simbolet korrupsionit dhe pastrimit të parave të drogës, për të cilat Celia Blu thotë se do të anulohen kur ajo të marrë pushtetin. Basha citon shprehimisht projektet rrugore e Milot Ballrend Orikum Dukat. Kompanitë përkatëse nuk do të kenë mundësi të kthejnë kredit bankave, paralajmëron Basha në letrën e tij. Për këtë arsye, ai kërkon që sistemi bankar të mos financojë këto projekte me qëllim garantimin e stabilitetit financiar të vendit. Air Albania do të prek për herë të parë destinacionet europiane. Ditën e hënë është prezantuar në aeroportin Nën Tereza Migjeni, avioni i dytë i flotës që do të fluturojë çdo ditë drejt Romës, Milanos dhe Bolonjës. Brenda vitit do të jetë gati edhe avioni i tretë i pagzuar Naimi, por në një vit kompania low cost ka arritur të mbajë pak nga premtimet e bëra. U pagzua në këtë mënyrë avioni i dytë që mbart flamurin e Shqipërisë në qiejt ndërkombëtar. Migjeni ka arritur në tokën shqiptare. Është një avion me ngjyra kuqezi që i bashkangjitet flotës së Air Albania. Ai premton çmime të favorshme dhe kushte optimale për gjithë udhëtarët shqiptar. Ai do të udhtojë drejt Romës, Bolonjës dhe Milanos. Edhe pse vetëm në ditën e tij të parë në ngjyrat kuqezi, Migjeni nisi me një herë me 3 fluturime drejt Italisë, një itinerar që do të ndjekë çdo ditë. Migjeni ka nisur fluturimet me Romën, Milanon dhe Bolonjën. Është sfiduese, por edhe shumë e fatë që t'i nisim këto destinacione në një ditë. Kjo është një mundësi e mirë për të gjithë shqiptarët, pasi i përmbush të gjitha kriteret dhe ne ofrojmë bagazhet falas. Me 69 euro në Romë dhe Milano dhe 59 euro në Bolonjë, do t'i lejoj të gjithë në vend të fluturojnë me cilësi, standarde të larta dhe çmime konkurruese. Besojmë se ky është avantazhi dhe kontributi i Air Albania në treg. Iliriana Idrizaj është një nga stjuardesat e Air Albania që do t'i zërë vendin kolegeve turke në bordin e Migjenit. Ajo tregon se si ndihesh të jesh pjesë e një linje ajrore shqiptare. Fryma si një gjë e re, si një gjë emocionuese. Shohim fytyra shumë qeshuna, fytyra që mezi presin të shërbejmë, ka bashkëpunim edhe është një njësi shumë e mirë, jo vetëm për ne si staf, po edhe kur shohim feedback nga njerëz, është lajmi i mirë për Shqipërinë. Këtu në brendësitë të Migjenit gjithçka ndihet e re dhe moderne. Është një avion i vitit 2016 dhe premton të ofrojë 3 klase cilësie. Brenda këtij viti i flotës pritet të bashkohet edhe Naimi me fluturime të tjera në kryeqytetet e Europës. Jo më vonë se 10 orë në Tiranë do të ulet Naimi, avioni i tretë i flotës Air Albania, i cili do të aksesojë kryeqytetet më të rëndësishme dhe ato që kanë më kërkesë në tregun shqiptar, siç është Brukseli, Athina, Londra padyshim, edhe ndonjë kryeqytet tjetër të cilin po mundohemi që të identifikojmë për të qenë sa më pranë kërkesave të tregut. Tashmë mbi një vit nga krijimi i Air Albania, kompania kushtetit shqiptar ka 10% të aksioneve, ka arritur të realizojë pak nga premtimet e shumta të bëra, teksa është e debatueshme nëse 69 euro për një bilet vetëm vajtje mund të quhet low cost.
mbajtësi i flamurit duhet të bëjë shumë më tepër për të sjellë çmime të përballueshme për udhëtarët shqiptar, për të shtuar destinacione të reja për fshirë Shtetet e Bashkuara dhe mbi të gjitha për të evituar një shuarje pa zë. Ishte esenca e parë parlamentare dedikuar shqetësimeve të qytetarëve, por deputetët u fokusuan vetëm tek agenda politike. E papritur për majorancën ishte dhe propozimi i opozitës parlamentare për përfshirjen e 21 janarit të Kongresit të Lushnjës në vitin 1920 si festë kombëtare. Një propozim ky i bërë më herët në kohën e qeverisjes Berisha. E thyen që në seancën e parë zotimin se një herë në muaj nuk do të diskutonin për veten, por vetëm për shqetësimet e elektoratit. Ligjvënësit ju kthyen agjendës politike. Majoranca mbrojti reagimin e autoriteteve ndaj tërmetit që tronditi vendin. Rrallëherë, i gjithë shteti ka qenë në këmbë që në çastet e para pas tërmetit për të përballuar atë ngjarje të rëndë. Nga dhënat që disponojmë deri më tani, janë disa qindra banesa të cilat kanë pësuar dëmtime që i bëjnë të pabanueshme, por nuk munguan as kritikat. E vlerësoj të domosdoshme një transparencë shumë të mirë dhe më serioze, lidhur me pasojat reale të tërmetit në shkallë vendi, si një përgjegjësi ndaj qytetarëve, por dhe si një pasqyrë serioze përballë inflacionit të fjalës online, por dhe mundësisë së abuzimit. Opozita parlamentare i druhet një tjetër tërmeti, ati të një marrëveshje mes të mëdhenjve për reformën zgjedhore. Mendoj se ky është momenti më i duhur që ne mund t'i arrijmë për të ndryshuar sistemin. Këtu i thras në vëmendje edhe deputetët socialistë që duan t'i bashkohen kësaj iniciative për të ndryshuar sistemin i cili sot ka mbajtur politikën shqiptare peng. Çdo zgjidhje për sa i përket reformës zgjedhore do të kalojë nga komisioni i posaçëm parlamentar për reformën zgjedhore, do të kalojë nga ky parlament dhe do të kalojë me votat tona, ose nuk do të kalojë me votat tona. Çfarë në sy në seancë ishte dhe respektimi në limite i kohës për fjalimet e të gjithë deputetëve. Kryeparlamentari Gramos Ruçi, mes të tjerëve, i ndërpreu fjalën edhe deputetit të përjashtuar nga LSI, Lefter Koka, i cili kritikoi opozitën jashtë kuvendit. Kam parë përgjatë gjithë kohëve të fundit tema të ndryshme që kanë marrë një kohë jo të vogël televizive, siç kanë qenë ato përgjimet e zgjedhjeve të 2017-s. Unë jam i sigurt se sjellja politike e liderave të Partisë Demokratike në qershor të vitit 2017 përcolli një perceptim tek elektorati i djathtë. Mund ta mbylli zoti Koka se mbaroi kohë. Teksa vëmendja është fokusuar tek debati në seancë plenare, është bërë publike një iniciativë 24 deputetëve të opozitës parlamentare, të cilët kërkojnë të shpallet festë kombëtare data 21 janar. Propozimi i deputetëve të opozitës i referohet çeljes së punimeve të Kongresit të Lushnjës në vitin 1920, por në memorien e afërt kolektive, 21 janari përkujton 4 viktimat e vrarë gjatë protestës së opozitës në vitin 2011. Mbetet për të parë se si do të jetë qëndrimi i majorancës në kuvend ndaj këtij propozimi. Në radhim, banorët kanë vijuar edhe ditën e sotme për plasjet me policinë dhe inspektorët e Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit, të cilët kanë nisur prej ditësh një aksion për prishjen e ndërtimeve në breg të detit nga zona e tunelit në Vlorë në drejtim të Rikumit. Banorët kundërshtojnë prishjet e objekteve që kanë ndërtuar pasi pretendojnë se kanë zhvilluar aktivitetin konform rregullave dhe kanë paguar taksat. Ata kanë akuzuar inspektorin përgjegjës të IKMT-s, Fatmir Metën, se ka marrë para dhe tani po u prish investimet e tyre. Të ndjekim pa koment çaste nga përplasjet e banorëve me policinë dhe inspektorët e IKMT-s. Ti që ke marrë lek deri dje, e more vesh. Qa shikoni ko? I pagof që fëmi tua, i pagof që shala. Po shiko fare ashtu, zotri, po shiko ashtu, se e drejt do të ti. Po shiko, se për ndjeru të zjadi. Mire, nuk lejco betoni kë, na shiko hajde prizë, a vrik, qa ra pushme. Qa do na pushme? Se sta ka bet më që për na bërë, ana një na fuzi për na vrisi.
Po shiko me na, kemi në drejtë të tokë, kemi punë në ta. Po hajde lart për gjaka këtë. Hiqe uniformë, hajde dali këtu. Ora, ti ora. Hajde, bandit, hajde. Ka vjen me dorë. Ja me dorë. Do të çakë me dorë. Po çakë ai. Çakë, po çirion. Tregtarët dhe fermerët e Belçit prej vitesh vuajnë mungesën e një tregu fruta perimesh dhe bulmeti. Në të tilla kushte të detyrohen të tregtojnë produktet e tyre në rrugë. Bashkia e Belçit e pranon problematikën dhe premton zgjidhje të shpejtë. Belçi turistik dhe me një infrastrukturë të përmirësuar kohët e fundit e prish imazhin e tij me tregtarët buz trotuaresh dhe në rrugë, që shesin produktet e tyre bujqësore dhe blegtorale. Kjo situatë vjen pasi qyteti i Belçit prej vitesh nuk ka një treg të fruta perimeve dhe të bulmetit, siç e ka çdo bashki në vend. Tregtarët e pranojnë vetë që situata nuk është as pak normale, si për nga pamja ashtu dhe nga siguria ushqimore. Kryesisht jo normale në qoftë se shpejt. Diçka i kontrasti jo i pëlqyeshëm. Ashtu është. Po këto qeveria duhet të stabilizojë ligjet, veprojnë. S'ka, nuk ka treg. Normale është ja, ftohtin, shit, turrin. S'është normale, po s'ka. Ndërkohë nga Bashkia e Belçit pranohet problematika dhe shprehen se së shpejti brenda aktiviti do të mundsojnë ringritjen e tregut të këtij qyteti në të njëjtin vend ku ka qenë më parë. Konstatimi juaj është i vërtetë, siç e shikoni dhe pamja këtu, ky është tregu i fruta perimeve që është ndërtuar vite më parë, por për fatkeqësisht tash është jashtë funksionit. Bashkia ka projektet e saj, domethënë që shumë shpejt do ndërtoj tregun e ri dhe duke përshtatur me standardet kohore dhe shumë shpejt fruta perime dhe bylmetrat do shiten këtu. E deri në ringritjen e tregut, tregtarët do të vazhdojnë të shesin në trotuare dhe qytetarët do t'i blejnë produktet në rrugë. Vazhdon të jetë tensionuar situata në kampin e Morias në Lesbos, ku të dielën humbën jetën 2 emigrantë dhe u plagosën 17 të tjerë. Mbi 200 vetë u transferuan në kontinent të hënë, ndërsa UNHCR paralajmëron se situata po del jashtë kontrollit. Mbi 200 emigrantë dhe refugjatë u zhvendosën të hënën nga ishulli grek i Lesbosit drejt kontinentit, në përpjekjen për të lehtësuar situatën në kampin e mbushur të Morias. Një zjarr që shpërtheu gjatë përleshjeve të azil kërkuesve me policinë ditën e diel, i mori jetën 2 personave dhe plagosi 17 të tjerë. Emigrantët u transferuan me tragedë dhe u vendosin në kampe apo akomodime të tjera në Atik dhe Peloponez. Vendi po përballet me një fluks të riardhjesh nga Turqia. Zëdhënësja UNHCR-s në Lesbos Astrid Kastelen paralajmëroi se situata po del jashtë kontrollit dhe jeta e emigrantëve është në rrezik. Transferimi i refugjatëve është i mirëpritur pasi situata po del jashtë kontrollit. Në një kamp me kapacitet prej 2300 personash, po qëndrojnë aktualisht 12200 të tillë. Kjo po reflektohet në siguri dhe po rrezikon azilkërkuesit që gjenden atje. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis zhvilloi një mbledhje kabinetit të hënën ku diskutuan masa të tilla si intensifikimi i transferimeve drejt kontinentit, forcimi i patrullimeve kufitare në det, kthimi i azilantëve të cilëve u është refuzuar kërkesa dhe një sistem më efikas azili. Një projekt ligji propozuar nga ministri për mbrojtjen civile parashikon rregulla më strikte dhe detyron aplikuesit të bashkëpunojnë me autoritetet kombëtare. Ndërsa demokratët kanë nisur procedurat për shkarkimin e presidentit amerikan, një tjetër telefonat komprometuese del në dritë. Donald Trump i kërkoi ndihmë kryeministrit australian për hetimet lidhur me çështjen e Rusisë. Ndjekim materialin e CNN. E gjitha kjo është e turpshme. 3 komisionet të dhomës së përfaqësuesve kërkojnë që avokati personal i presidentit amerikan, Rudy Giuliani, të dorëzojë dokumentat që kanë lidhje me telefonatën kontroverse të Trump me Ukrainën. Një burim thot tani se sekretari i shtetit Mike Pompeo ishte pjesë e bisedës. Po përpiqemi të zbulojmë më shumë mbi informatorin. Ne kemi një spion që raporton gjëra të pasakta. Presidenti Trump kërkon që të zbulojë identitetin e informatorit, siguria e të cilit është tashmë në rrezik sipas avokatëve të tij. Çdo njeri i arsyeshëm do të ishte i shqetësuar për sigurinë e informatorit pas komenteve të presidentit. Dhe në një telefonat të kohëve të fundit, Trump i kërkoi kryeministrit australian Scott Morrison të zbulojë prova për diskreditimin e raportit të Robert Mueller mbi lidhjet e presidentit me Rusinë. Departamenti i Drejtësisë e cilësoi kërkesën si të përshtatshme. Më vonë erdhi edhe konfirmimi i Australisë, e cila tha se ishte gjithnjë e gatshme të bashkëpunonte për të hedhur dritë në çështje që janë në hetim.
Kina feston 70 vjetorin e themelimit të Republikës Popullore me një parad madhështore ushtarake. Askush nuk mund të na ndalë, tha presidenti kinez në sheshin Tiananmen, ku prezantuan raketat e reja ndërkontinentale. Asnjë forcë nuk mund ta ndalë Kinën. Ishte ky mesazhi që përcolli presidenti Xi Jinping në fjalimin e mbajtur në sheshin Tiananmen, para se të inspektonte trupat që morën pjesë në paradën ushtarake për 70 vjetorin e Republikës Popullore. Asnjë forcë nuk mund ta lëkundë shtetin ton, apo të ndalë popullin kinez të bëjë përpara. Në paradën ushtarake me rastin e 70 vjetorit të themelimit të Republikës u prezantuan për herë të parë raketat ndërkontinentale DF-41 me karburant të ngurtë, të cilat janë në gjendje të arrijnë në territorin amerikan brenda një ore. Pjesë e paradës madhështore ishin edhe portretet e udhëheqësve dhe ish-liderëve të Republikës Popullore, duke filluar nga Mao Zedong, Deng Xiaoping, Hu Jintao dhe për ta mbyllur me liderin aktual Xi Jinping, i konsideruar si promovuesi i epokës së re. Në fjalimin e tij, Jinping premtoi prosperitet dhe qëndrueshmëri për Hong Kongun dhe Macaon, rajonet gjysma autonome që bazohen në parimin një vend dy sisteme. Ai siguroi se përpjekjet për bashkimin e plot do të vazhdojnë. Ne duhet të ruajmë të palëkundura parimet e një bashkimi paqësor dhe ato të një vendi me dy sisteme, duke garantuar stabilitet afatgjatë në Hong Kong dhe Macao. Parada ushtarake zgjati 3 orë dhe në të morën pjesë rreth 15.000 trupa dhe 100.000 civil. Aktiviteti u eklipsua disi nga smoku, që pavarësisht mbylljes së fabrikave ndotëse gjatë javës, nuk u zhduk. E nëse në Pekin dita kombëtare u festua me parada e fjalime patriotike, rrugët e Hong Kongut u mbushën me protestues. Pavarësisht pranisë së shtuar, policore miravet me çadra dhe shkopi në duar dolën në shesh duke sfiduar urdhrin ndalues të qeverisë. Në kohën kur një grup funksionarësh merrnin pjesë në një ceremoni përkujtimore me dyert të mbyllura, policia hidhte gaz rrotësjellës dhe ndalonte protestuesit në rrugë, mjetet e transportit publik. Gjithsesi aksionin nuk i ndali protestuesit, të cilët u kundërpërgjigjen me bomba molotov, gur e çadra. Prej 4 muajsh ish kolonia britanike është përfshirë nga protestat e trazirat, duke u kthyer në sfidën më të fortë për presidentin kinez Jinping, që prej ardhjes në pushtet. Sipas studimeve më të fundit realizuara në Kanada dhe disa vende të Europës, mund të konsumojnë pa frikë mishin e kuq, përkundër deklaratave të bëra nga agjencitë ndërkombëtare të ushqimit. Pas analizave të kryera në 54.000 persona, kërkuesit dolën në përfundimin se nuk ka një lidhje logjike dhe as shkencore mes konsumimit të mishit të kuq dhe sëmundjes së kancerit, diabetit apo sëmundjeve të zemrës. Konsumoni mish pa frikë. Mishi i kuq, sipas studimeve më të fundit, mund të sjellë edhe përfitime për shëndetin. Një kontradikt kjo me këshillat dietike të disa agjencive ndërkombëtare të ushqimit. Njerëzit në mbar botën mund të vazhdojnë të konsumojnë pa frikë mish të kuq, njësoj siç bëjnë 3 apo 4 herë në javë pjesa më e madhe e qytetarëve në Amerikën e Veriut dhe në Europë. Bradley Johnson, profesor i asociuar në Universitetin Dalhousie në Kanada, ka drejtuar kërkimet më të fundit në këtë fushë. Bazuar në kërkimet tona, nuk mund të themi me siguri në qoftë se konsumi mishit të kuq mund të shkaktojë kancer, diabet apo sëmundje të zemrës. Kërkues nga Kanadaja, Spanja dhe Polonia realizuan studime dhe analiza mbi 54.000 persona, konsumues të rregullt të mishit të kuq, dhe nuk zbuluan asnjë lidhje mes konsumimit të këtij mishi dhe impaktit në sëmundje të veçanta. Në 54.000 persona nuk gjetëm statistika të rëndësishme që lidhin mishin e kuq me sëmundjen e kancerit apo diabetit dhe nuk mund të flasim as për ulje të rrezikut mes atyre që kanë konsumuar më pak mish të kuq në një javë. Sipas këtij studimi, ne mund të vazhdojmë të konsumojmë mish pa frikë, së paku 2 herë në javë, pa abuzuar me sasinë. Ne kemi ardhur këtu në fund, ju këtë edhe një herë titët kryesor. Ambasadori gjermanisë në Tiranë bën thirrje për zgjidhjen e krizës politike dhe reformën zgjedhore për të cilën asistencë teknike kanë dhënë edhe gjermanët. Mos financoni kredit për kontratat partneritet publik-privat, do t'i anullojmë ato, deklaron kryetari i opozitës në një letër drejtuar bankave në vend. Del në dritë një tjetër bisedë komprometuese mes Trump dhe kryeministrit australian, ndërkohë demokratët i kërkuan avokatit të presidentit të dorëzojë dokumentat për telefonatën kontroverse
me liderin Ukrainas. Mund të konsumoni mish të kuq, por pa abuzuar. Pas analizave të mbi 54.000 konsumatorëve, studiuesit zbuluan se nuk ka asnjë lidhje mes mishit të kuq dhe sëmundjeve të zemrës, kancerit apo diabetit. Ju kujtoj si gjithnjë se për zhvillimet më të fundit mund të na ndiqni në çdo kohë në faqen tonë zyrtare në internet @dysjn.com, sikurse mund të informoheni edhe përmes rrjeteve tona sociale. Ishte gjithçka e përgatitur për Ditari në orës 13. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Shikim të këndshëm në vijim.